se cadă metoda democratică. Flasim për demokracinë, shembull i parë që unë këtë gjithë vetë mendoj, ndoshta në mendjen tonë, sidomos pas ushtrimit që bën në fillim që mua kjo pjesa e demokracisë tani më duket më lehtë nga ushtrimi, është në të gjithë ju nëse mund të imagjinoni atë që ju quani kulturën, praktikën, institucionin ose momentin më demokratik dhe më jo demokratik që keni në mendjen tuaj. Po të fillojmë të mendojmë për këtë dhe nuk e di se sa kohë ndoshta do ta elaborojmë pak më vonë, mund ta diskutojmë bashkë. Po të fillojmë të mendojmë për këtë, unë jam e bindur që do ju vi disa nga ju do ju vinë mendje, siç ju thash, një moment, një fjalim politik, disa nga ju do ju vinë mendje një ngjarje politike, disa nga ju ju vjen mendje një lider politik, disa një institucion, disa një formë qeverisëse, një mënyrë bashkëpunësi që do të thotë, pjesa e edukimit politik është shumë më e gjerë se sa momenti i votimit. Tani momenti i votimit është shumë i rëndësishëm, sepse ne nëpërmjet votimit kemi bërë atë shkëputje nga demokracia direkte, drejt për drejt që ne quajmë, në cilën ne referohemi kohës së Greqisë, Atinës, në atë që ne quajmë demokracinë përfaqësuese. Domethënë, momenti i votimit është minimumi i asaj që ne quajmë çdo procesi demokratik, por nuk është absolutisht e mjaftueshme. Ndonjëherë të bazohemi më shumë se ç'duhet, thjesht tek votimi na lën më shumë në bakt. Prandaj proceset demokratike janë shumë disiplinore, ka shumë mekanizma, ka shumë kultura. Në vetvete kulturat më të zhvilluara demokratike debatojnë me syret në formën më të mirë të demokracisë, secili vend e vendos se cila shoqëri është një vendimarrje që duhet ta bëjë nga brenda. Ai që duhet të rikthehem është pikërisht fakti që siç thash në fillim, ne kemi bërë shkëputje nga demokracia direkte, në cilat votohesh drejt për drejt. Ju vinë mendi këto shembujt e Greqisë dashtë, edhe pse atëherë koncepti qytetarisë ishte shumë i limituar, pra gratë nuk kishin pjesë e vendimarrjes, pjesa më në cilën përbëhet një pjesë më e popullsisë, siç është skllepi, që nuk kishin pjesë e vendimarrjes, pra koncepti i qytetarit i shumë i limituar se sa sot. Po ne lëvizim në demokracitë moderne, që ne i quajmë, pra janë ato përfaqësueset, ne bëmë një lloj marrëveshje, jo ne aktualisht, por më të parë ta, në cilët ne do votonim për ato që ne mendojmë që na përfaqëson interesat tona akoma më mirë. Pra ky është momenti ku ne pyetemi, pra ky është ai momenti që ne themi demokracia në kuptimin e parë të fjalës së saj, që është pra rule by people. Pra ky është momenti ku ne marrim pjesë i pari fare, pastaj do flasë për mekanizmat e tjera. Kështu që pjesëmarrja në votim është shumë e rëndësishme, por jo e gjitha, siç thash. Do të thënë për këtë arsye nuk janë kontradiktore. Përfshirja e të rinjve, por jo vetëm të rinjve, të gjithë qytetarëve në pjesën para votimit, por edhe në pjesën pas votimit, është akoma shumë e rëndësishme për të theksuar një demokraci më të shëndetshme, ajo ku ne duam të arrijmë në mënyrë që mos marrim atë rrugën mbrapsht, sepse ajo demokraci që ne kishim imagjinuar nuk po ndodh në vendin tonë. Dhe ajo demokraci që ne kemi imagjinuar ose shikojmë si model nuk ndodh vetëm nëpërmjet pjesëmarrjes në votime. Në këtë aspekt unë mendoj që ndoshta është momenti që shikojmë edukimin e të rinjve në politikë, arsimimin, jo thjesht në konceptin e matjeve të sjelljeve ndaj zgjedhjeve, por informacionet e njohuri që ne kemi drejt të gjithë në sistemi politik demokratik, ose një sistemi, nëse nuk na pëlqen fjala demokraci ose më shumë politika, një sistemi që ne na çon drejt një shoqërie më paqësore, siç keni edhe ju këtë fjalë këtu, një shoqërie që zhvillohet, një shoqërie për një zhvillim afatgjatë që ndryshon. Atëherë kjo është pjesa e edukimit politik në cilën e referohemi më shumë. Ndoshta edhe zoti Blendi do donte të jepte një përgjigje? Po natyrisht, e para mund të mbështes kolegen për gjithçka tha, deri tani nuk ka se kam shumë për të shtuar në këtë kuptim, por jam dakord me faktin që të votosh një në 4 vjet apo një në 2 vjet nëse i quajmë edhe zgjedhjet vendore, nuk është mjaft. Demokracia kërkon më shumë përfshirje se sa aq, ka më shumë debate se sa aq. E rëndësishme është, më pëlqen një shprehje që përdoret her pas here, e cila thotë që nuk kemi të drejtën e opinionit. Është kjo gjithonë që kam të drejtën e opinionit, por kemi të drejtën e një opinioni të informuar. Pra, çfarë do të them me këtë? Që nuk mund marrësh pjesë në demokraci sa herë të kujtohesh edhe të fillosh një debat nëse nuk e ndonjë vazhdimisht të informuar.
Pra duhet të dish fakte, duhet të dish të dhëna, duhet të dish çfarë ndodh në mënyrë që kur të flasësh, flasësh drejt, të thuash atë që realisht mendon dhe mos a kesh të pabazuar. Në këtë aspekt do të thotë që secili qytetar i del puna edhe detyrimi që të marrë pjesë. Me që Greqia e lashtë u përmend edhe kjo natyrisht në përleksione thuhet shpesh, po fjala idiot vjen nga ata që nuk përfshiheshin në jetën publike, pra ata që shikonin punën e tyre me pak fjalë, quheshin idiotët, dhe asnjëri nga ne nuk pëlqen që të mbaj këtë etiketë ditën e sotme, që do të thotë se do duhet që ta çajmë kokën pak më shumë për gjëra që nuk janë domosdoshmërisht brenda pragut të derës tonë, sepse edhe jashtë tij është prapë jona, dhe mendoj që në rastin e Shqipërisë kemi një rast, po themi diçka specifik, fakti që kaluam nëpër diktaturë, që kultura demokratike tek ne është e re, është e imët, nuk do ta quajë varfër, por sa vjen e forcohet, mendoj edhe për shkak se brezi i ri vjen me një tjetër qasje, ka më pak bagazhe nga e shkuara dhe e shikon botën më afër me moshatarët e vet kudo, por thon kjo, demokracia nuk është garanci, në kuptimin që nuk është e garantuar, duhet të them. Demokracia është gjithmonë nën rrezik dhe ne po shikojmë demokraci të konsoliduara prej shekujsh që tunden edhe jo më një demokraci e re siç është jona. Kështu që do shumë kujdes, demokracia dhe do për ditë. Një pyetje që ka ardhur më parë shumë tek aplikimi që kam bërë pjesëmarrës për këtë, bazohej në informimin sistematik të të rinjve mbi strukturat dhe mjetet që i mundësojnë angazhimin politik. Pra shumë përgjithë thonë informimi është kyç, kuptimi i sistemit politik se si e funksionon dhe njohja e mjeteve të cilat faciliton përfshirjen e si mund të përfshihet ky informim sistematik në strukturën arsimore në Shqipëri në kontekstin tonë. Atëherë, në fakt përfshirjen politik është pak e çuditshme në rastin shqiptar, në konceptin që të rinj duan përfshirjen politik, por nuk e di ndoshta do nuk e di cili është target group, ndoshta ky është target group më i mirë, po në një tërsi më të gjerë përfshirja të rinj politik në fakt është parë si mundësi si mjet për të gjetur një punë, nëse pas nesër. Pra është matur është parë një mënyrë se si ndoshta edhe për të kapur një vend pune, për një karrierë e tjera. Tani mund të thoja, sepse patjetër e shumë mirë justifikuar dhe e kuptuar, por pjesëmarrja e të rinjve në politikë shikohet shumë e rëndësishme për rritjen e shoqërisë, sepse të rinjtë janë ajo pjesa më energjetike e shoqërisë, dhe janë ato të cilët në fund të ditës, krahasuar me atë grupin tjetër të shoqërisë, ndoshta kanë më pak çfarë humbin në momentin që shprehen lirshëm, është ajo opinioni lirë ose në momentin që kritikojnë lirshëm. Në sidomos në një shoqëri në cilën demokracia akoma absolutisht nuk është e konsoliduar, po edhe llogatet shpesh aty edhe ku ne nuk e presim. Ajo që ne shikojmë është përfshirja e rinjve, unë do thoja vetëm në politikë, po do thoja në proceset e politikë bërjes. Pra, jo domosdoshmërisht kuotat sa të rinj kemi në politikë, jo domosdoshmërisht nuk i jetë poshtë, nuk i refuzoj, po jo domosdoshmërisht pjesa e kuotat, jo domosdoshmërisht përfshirja e rinjve në ato proceset formale që ne shikojmë në përmedia, por angazhimi i tyre në çdo step, në çdo hap të vendimarrjes që është caktuar. Për shembull, në fillim fare, unë do trajtoja përfshirjen e tyre jo vetëm në politikë qendrore, por të fillojmë edhe të pyesim sa të rinj janë përfshirë në politika lokale. Pra në zhvillimin e komunitetit të tyre, sa të rinj kanë dëshirë ta bëjnë këtë. Dhe në fillim, patjetër që kjo do një proces informimi dhe roli i universiteteve është kyç në këtë. Por në fund të fundit, po ta shikoni, unë e kam bënë re tekstet edukatës qytetare, të cilët ne i themi, është pikë sa jo civic education, do nëse që ne i themi, që plasëm për të drejta tona, për përgjësit në komunitet, por në fakt, në kurikulumin e teksteve shkollore, është të nga më pak e rëndësishme. Ndërkohë që, si që tha edhe Zoti Salaj, do me thënë, ne nuk mund t'ja lejojmë të flasësh për edukimin politik, nuk është luks. Është nevojë baze e zhvillimit të shoqërisë në tërësi. Por në theksin që ne japim asaj, ajo është ndoshta lënda më e fundit, që nuk kërkohet, nuk ka një ndjekje të tjerë. Pra unë do filloja me mjetet edhe informimin, shkolla bën një rol shumë të rëndësishëm. Një ndër studimet e fundit që kam bërë është se sa universitetet i edukojnë të rinj,
se sa Universitetet e edukojnë të rinjë për paqe. Universitetet tona në Shqipëri, nëse kurikulumi që ne vdasim pra realisht trajton problemet kryesore, trajton dhe unë pura re, nga studimi do në zëna që Universitetet e Shqipëri nuk flasin, sidomos degët e ekonomisë, për shumë nuk flasin për varfëri. Pra nuk kemi në fakt studentët marrin makroekonomi, marrin mikroekonomi e të tjera, por nuk flasin për problemin e varfërisë konkretisht në Shqipëri. Degët sociale në Shqipëri pastaj kanë edhe një problem tjetër në cilët sërish nuk shikohen si degë me cilët mund ndërtohet të ardhmja e vendit. Kështu që më shumë se sa në sasi, ne duam që këtë me dhe cilësin e kurikulumeve që ofrohen në lidhje me informimin e proceseve demokratike. Si ftesë para unë do bëja përfshirjen e të rinjve në, siç thash, në komunitetet e tyre në cilën do ndodhen, në zhvillimin e komuniteteve. Kjo është më e lehtë sepse kërkon edhe më pak informacion ose edhe më pak vendimarrje nga lart. Pra ne të gjithë jetojmë në një shoqëri, popullsia shqiptare e Shqipërisë është e vogël, pak a shumë, ne pak a shumë i njohim njerëzit që jemi rreth rrotull, kështu që nëse duam të kontribuojmë, kontribuojmë që nga komuniteti në cilën ndodhemi dhe kjo është shumë më e lehtë se sa pjesa edhe aty do fillojë ndryshimi. Pra, përfshirja e të rinjve është më shumë për një atë që ne themi bottom up, pra ndryshimi nga poshtë dhe që shkon lart. Dhe edhe ndezim motorin e konsolidimit të është një shoqërie demokratike. Pa një shoqërie demokratike, është shumë e vështirë kemi një politikë demokratike lartë. Kjo ka qenë një fakt dikisht të orë që përmëndë dhe juve përqera lokale dhe ndërgjësime në nivellin lokal për formimi komunitetetve, formimi aktivizmet të komunitetet, ka qenë shumë e përmëndërve nga pjesmarë si që në e bashkuarë sot. Shtu që ndoshta një pyetje follow-up dhe deklarë si mund të facilitohet, që shumë njëri ose një kolektiv të rinjë që janë të ndërgjeshëm, janë të aktivizuar, duan të ngrenë zërin e tyre, qëfar hapash praktik mund të përvesë të formon kolektivën, qëfar hapash praktik mund të marrë në ta? Kjo pa të ndikot shumë edhe nga strukturat, nëse kemi struktura politike lecuese apo jo. Pra për shumë nëse përveç strukturave formale të qeverisë, se sa institucionet tona lokale hapin mundësinë e konsultimit, për shembull ose formimin e peticioneve, apo dhe si kupsin e i theme, për shembull nëse bashkit pranojnë angazhimin e të rinjve në projekte ndërgjësuese, për shembull një ndër rastet që kemi patur ne konkretisht ishte studentët të cilët ishin këtë vit edhe duhet bëshin praktikat e tyre, pak a shumë një formë koordinimi, koordinuam gjithë që të bënin praktika jo në për ministri, po të bënin në për bashkitë të qyteteve. Dhe një mënyrë për ndërthuar dhe disiplinat e tyre, ato për e paru për balën, studentet e universitetit e poka kanë pak atë pjesën që t'indam të gjithë duan edhe të kapë ministri dhe gjëra të rëndësishme, u për balën për e parë, me për herë të parë konkretisht se si bashkitë me një program internshipi dhe nuk ja bëmë në kërkesën, i thash kjo është një proces që do e merë një unë vetë vete në rrathë parë, ato fillon për pilonit të trokisin të dyrët të bashkisë, qikoni nga afër entitetin, edhe ajo që mund të bëshë përndë për tjeve të kyrë, për shumë ishte të pak të integrionin disa projekte awareness mbi proceset e integrimit të bashkimit Europian. Pra, jam shumë dakord që politika është e cunguar. Ne e shohim këtë në nivele shumë të larta dhe shumë e vështirë të flasim për këtë. Por është e rëndësishme gjithashtu edhe lokacioni i të rinjve aty ku ndodhin, edhe pjesa në fillim pjesa është edhe vullnetare, vullnetarizmi. Edhe është kjo pjesa vullnetare që ajo krijon atë pjesën e parë të kontaktit, domethënë me institucionet, pressure-i që presionin që i krijohet institucioneve lokale, dhe më pas ai presion mund të vazhdojë më tutje drejt qeverisë së qendrore. Por theksoj që kjo do një informim shumë të mirë patjetër. Sepse pjesa më e rëndësishme që duhet të theksoj është që demokracia e konsoliduar është një proces afatgjatë. Është mbi 4 vjet. Është një plan strategjik më shumë se 4 vjet që ne votojmë. Kështu që duhet të kemi parasysh që ndryshimet demokratike ndodhin ngadalë dhe jo shpejt. Dhe për të folur për këtë angazhimin duhet në radhë parë të shikojmë ndryshimin e një kulture qytetare, e cila fillon e ndodh nëpërmjet informimit në shkolla dhe angazhimit që thashë të vullnetar të tyre. Zoti Salaj, juve si e shihni edukimin demokratik nga perspektiva juaj dhe nga eksperjenca në media? Si e shihni informimin sistematik që kërkojnë të kenë të rinjtë, por kanë dhe vështirësi?
tjetër, nuk e di nëse e kërkojnë, por që e di që u duhet, e di që u duhet shumë në fakt. Do ta nis aty ku Elarena pra për nevojën e pjesëmarrjes. Unë mendoj që demokracia, e gjithë demokracia është lokale. Nuk mund të kesh demokraci të madhe nëse s'ke demokraci lokale që fillojnë komunitet aty ku zgjidhen çështjet. Është më lehtë, sepse nuk janë as të komplikuara dhe mund të jenë si mbjellja një pemë rregullimi një grupi apo diçka e tillë, apo që ndihmon, sepse të mëson se si bëhet dhe nëse e bën me fidanët e me gropat, pastaj mund ta bësh edhe me autostradat edhe me një nivel tjetër më vonë. Do thosha këtë gjë fillimisht, që duhet i japim pak kredi vetes në kuptimin që jemi 30 vjet demokraci dhe 30 vjet janë shumë pak në kuptimin e gjerë të zhvillimit të një shoqërie demokratike. Kështu që jemi kritik, dhe mirë bëjmë që jemi dua më shumë, jemi mangut, patjetër, por që mendoj që edhe duhet t'i japim vetes pak merit, do të them që kemi ecur në këtë kohë, do kishim dashur më shpejt, por gjithsesi duhet kohë. Demokracia nuk lindim kaq shpejt. Dhe kur krahasohemi me ata që firmosen Magna Cartën para shekuish, do me thënë, kemi kohë për të bërë, edhe jemi mirë. Por, thëmë kjo, pastaj niveli politikës tek ne, sigurisht që lë për dëshiruar, niveli informimit lë për dëshiruar, unë do të anisja këtu, me që jam edhe pjesë e medias. Unë do doja shumë, edhe nuk jam vetëm unë, jemi shumë, që mendojmë kështu se edukimi mediatik, alfabetizmi mediatik, ka nevoj që të bëhet pjesë e kurrikulave që në gjimnazë. Nuk ka nevojë që të jetë një lënd që rivalizon matematikën apo algebrën apo kujtun në volumin e saj, por në rrasin e mësojmë bi atomet, bi molekulat, valencat, e gjithë këto gjërat voglat mrekullushme, që ndoshta nuk i shikojmë dot as me sy tan, pse mos mësojmë se si funksionon media. Edhe këta celularët që janë kudo me ne tani, që na ndikojnë jetën në mënyrë të jashtëzakonshme, dhe ne s'na kanë mësuar asgjë mbi si ta tërheqim informacionin, si ta përpunojmë informacionin, si ta filtrojmë informacionin, asgjë. Unë takoja të rinj nga gjimnazet e Kamzës vitin e kaluar, dhe ata nuk dinin të thoshin se ku i marrin lajmet, apo pse i marrin lajmet aty, apo nëse ai burim është i besueshëm apo jo. Edhe dua të them që natyrisht janë shumë të zgjuar, i kapin gjërat shumë shpejt, por që unë do të isha shumë që të kishim më shumë edukim mediatik. Si bëhet një lajm, çfarë bëhet lajm, çfarë nuk është lajm, cilët janë pronarët e televizioneve kryesore, që interesa kanë ata firma të një natyre tjetër, si lidhen këto me kryetarin e bashkisë, me kryetarin e qeverisë, me kryetarin e opozitës, apo kush do tjetër që mund tjetë prapë. Këtyre mund të marrin pjesë në demokraci dhe të marrin mendime, dhe deri tani nuk po e bëjmë. Kështu që unë do të thosha që të fillojmë me edukim mediatik, pa tjetër pastaj edukim politik në disa nivele, ajo edukata qytetare që përmend është diçka bazë, por kemi nevojë për më shumë. Unë shoh të rinj që ka nevojë, jam shumë i lumtur me ata, paktën ata që takoj unë, duket sikur janë edhe janë në kjo pjesë angazhuar, se nuk i takoj në bilardo ose tek lotot, por i takoj në takime të kësaj natyre dhe janë vajzat e djem, cilët mua më japin shpresë. Që shikoj që janë të zgjuar, që janë kërkues, unë nuk dalloj ndryshimin midis tyre dhe atyre që janë në Gjermani apo në Itali apo në Amerikë që kanë të njëjtën moshë, pra i shikoj që të rinj tanë janë në një hap me kohën dhe është koha që ne t'u japim mundësit. Shikoj, unë shumë gjëra kam mësuar vetë, është çfarë duhet të them. Edhe kam mësuar shumë ngadalë sepse është dashur kohë që ti mësoj. E do kisha dashur tani që dikur të më ndihmonte që ti merja pak më shpejt gjërat. Dhe kjo shpresoj që të jetë çfarë ndodh për brezin e ri. Por dhe kjo patjetër që si rrjedhoj, do të përmirësoj cilësinë e demokracisë, cilësinë e votës, cilësinë e debatit publik mbi çështjet. Shikoj se çfarë bën për shitë tani për shembull. Deri para dy ditësh ende diskutojnë nëse fleta e votimit do të ishte kështu apo kështu. Dhe shumë vonë për folur për vënë dakord për fletën e votimit, ajo është baza. Ne do të ishim duke folur për programet, për idet, për të ardhmen, për rinin, për nuk e di, pandeminë, gjithçka tjetër dhe flasim akoma për fletën e votimit që për mua është gënjyse. Por jo e rastësishme. Duket sikur edhe politika preferon ta mbaj ose ajo që është politika sot ta mbaj në nivel që mendoj shpesh bie në nivelin mesatar të shoqërisë. Kaq po them për këtë. Faleminderit. Shoh që I see Tebeleja, but I got the point. I see. Përshëndetje të gjithëve. Dëgjojmë? Po. Ndesh pak dorë.
Do përpiqem. Okej. Okej, unë edhe unë ata përshëndesja shumë, jam shumë fan si kësaj temës, edhe mendoj që kemi nevojë vërtet shumë të diskutojmë edhe të bëjmë brainstorm për mënyrat edhe instrumentet, mekanizmat me të cilat mund të përfshihemi në jetën demokratike të vendit. Dua ti më shoj pak asaj që tha Zoti Salaj më herët për edukimin mediatik, besoj se sigurisht është shumë e nevojshme, por mendoj që është e nevojshme që shtrihet në të gjitha sferat që përbëjnë shoqërinë dhe jetën publike. Do të thotë me median, me shoqërinë civile, me akademinë, botën e artit e tjerë, sepse mendoj që hapësira publike sot për sot është e uzurpuar nga ato që quajmë politika, partitë politike. Edhe kanë rezultuar të jenë faktor shumë polarizues për shoqërinë tonë. Fakti që është uzurpuar dhe nuk ka vend gati për asgjë tjetër, mendoj që është problematike edhe vjetër shumë edhe tek ne të rinj. Doon, kjo është një lloj lidhje, është një lloj rrethi vicioz. Ne nuk kemi hapësira pa nuk përfshihemi, po edhe nuk përfshihemi sepse as nuk dimë ndoshta se si të përfshihemi, as nuk i kemi hapësirat. Edhe në fund do doja që të pyesja ose të paktën Talia këtu për diskutim që ndoshta ka nevojë për një bashkëpunim të shtuar të pikërisht këtyre segmenteve shoqërisë që përbëjnë këto sfera, siç thash bota e akademisë, media, shoqëria civile, sepse në perceptimin tim janë shumë të distancuara. Edhe mendoj që nëse në rast të një bashkëpunimi më të mirë të gjithë këtyre aktorëve, ndoshta mund të fillojmë të bëjmë ballë edhe uzurpimin që na ka ndodhur në hapësirën tonë publike të diskutimit, debatit publik. Unë të kisha, faleminderit. Shumë faleminderit, Arsi. Ka dikush tjetër që do të thotë diçka? Nga pjesëmarrësit të tanë në Zoom? Shoha, në shej? Dëgjon? Okay. Përshëndetje, në radhë të parë, ndjesë sepse unë bashkova pak me vonesë, por e ka pak të pjesën që po fliste Zoti Blendi dhe realisht nuk mund të isha më shumë dakord. Edhe unë mendoj që ka shumë vend për përmirësim patjetër në shoqërinë tonë, ka shumë vend për sa i përket programit mësimor. Në gjykimin tim është arsimi ai që është sumatori gjitha gjërave në një shoqëri. Nëse duam të investojmë në një shoqëri, duhet të fillojmë tek arsimi. Edhe sepse realisht nuk ka një instrument tjetër i cili ty të përgatis breza të ardhshëm të mirë edukuar dhe të formuar. Dhe paka shumë në këto vite ne kemi anashkaluar komplet aspektin e shkollës dhe aspektin e arsimit. Ne sot e shohim arsimin thjesht si një maksimumi një prodhues dijesh, por jo një prodhues qytetarës të mirë. Dhe në këndvështrimin tim arsimi i përfshin jo vetëm të dyja këto profesione, pra dihet përfshin edhe profesionin, por përfshin sidomos të prodhuarit të qytetarëve të mirë. Dhe ne duhet ta fillojmë edukimin e qytetarëve të mirë, edukimin e qytetarëve që jetojnë në një demokraci dhe se si të ndërveprojmë njëri tjetrin, se pse është i rëndësishëm votimi, se pse është i rëndësishëm media, se çfarë pushteti ka media, e gjitha këto pika duhet fillojnë që nga shkolla fillore. Jam dakord që edukata shoqërore ndoshta formalisht pak unë kam bërë klas parë, por që janë gjëra shumë formale, shumë teorike, edhe janë aq teorike sa duke siguran të shkuputura komplet nga realiteti dhe nga jeta që ne kemi. Dhe shpeshherë ai mësimi informal anashkalohet komplet dhe nuk i kushtohet rëndësi. Prandaj unë jam që në vend të gjithë këtyre lëndëve që ne i mbigarkojmë dhe i mbysim nxënësit tan, qoftë në shkollën fillore, qoftë në gjimnaz, ne mund t'i zvendësojmë me lëndë më praktike, me lëndë më formuese, të cilat të mësojë ty se si të ndërveprosh me tjerë, se si funksionon një shoqëri demokratike, se çfarë roli çfarë përgjegjësisht ka gjithë secili prej nesh dhe ku fillon e drejta ime dhe ku mbaron e drejta jote. Dhe edhe një herë po e përsëris që në gjykimin tim e vetmi instrument që mund të realizoj këtë është shkolla, duke bërë programe të mira të studimit, duke nxitur të mendimin kritik, duke ndjekur një qasje ku nuk është në qendër të klasës vetëm mësuesi, por është edhe nxënësi dhe nevojat e tij, vetëm në këtë mënyrë mund të arrijmë që të kemi qytetar më të angazhuar, kemi nxënës më të mirë, nxënës më të formuar dhe nesër qytetar të angazhuar. Faleminderit. Faleminderit shumë. Një pikë shumë e vlefshme.
shoh që ka dikush që thotë I got a point, Alexandros. Po, përshëndetje, dëgjojmë? Po, dëgjoj. Përshëndetje gjithëve, ajo që doja të shtoja ishte në fakt këndushtrimin për sa i përket çështjes. Jam shumë dakord me ato që ka thënë gjithë parafolësit. Dhe ajo që do doja të më shoja fort ishte fakti që besoj se shumë e vërtet që demokracia e vërtet fillon që në gjenezë, pra që në bazë dhe në që në bashki ose qytetet vogla dhe qytetet cilat ne vetë jetojmë. Unë vi vetë nga një qytet i vogël që është Kuçova dhe jam vetë një aktivist i ri dhe e gjykoj se ndonjëherë është e vërtet ajo që shpeshherë kur nuk ka zë ka dhe indiferencë. Pra në qovë se ne nuk ngrihemi, në qovë se ne nuk advokojmë për çështje dhe problematika që na shqetësojnë, pushteti vendor edhe mund të bëjë një syqor ose edhe mund të tregojë indiferent ndaj zgjidhjes së problemit. Dhe prandaj gjykoj si shumë të rëndësishme që vërtet të ketë më shumë aktivizim nga të rinjt, si dhe në një farë mënyre, pavarësisht se mund të duken si klishe, është e vërtet fakti që për të cilën diçka duhet që të bëhemi gjithë bashkë, askush nuk mund që të arrijë diçka i vetëm. Ose duke qenë i pa informuar ose në një farë mënyrë duke gjykuar nga një pikpamje jashtme, por fakti që të gjithë duhet të tregohemi qytetar aktiv dhe të përgjegjshëm është ajo që vërtet kontribon për një demokraci më të mirë dhe për zhvillimin që ne të gjithë e kërkojmë. Ne në fakt po afrojmë zgjedhjet në të cilat vërtet është shumë e rëndësishme që gjithsesi prej nesh të votojë. Sepse në një farë mënyrë jo vetëm që është një përgjegjësi qytetare, ama është një kontribut shumë i mirë që ne bëjmë për demokracinë e vendit tonë. Ama besoj që shpeshherë edhe thuhet shpreha e famshme që rinia është e ardhmja, duhet të bëjmë gjithçka për rinin dhe janë të tilla klishesh të cilat na vrasin veshët shumë shpesh. Ama besoj që edhe pse qëndron fakti që vërtet rinia është e ardhmja, siç ne jemi ata që në të nesme ndo jemi politikanë të ardhshëm të këtij vendi, vërtet rinia është sot, pra ne po jetojmë sot, unë jam i ri sot dhe është pikërisht ky momenti më i mirë, më i duhur dhe më i përshtatshëm për të vepruar, për të marrë hapa konkrete për zhvillim, si dhe për të qenë qytetar sa më aktive të përgjegjshëm në mënyrë që ato të cilat mund të kenë qenë problematika për miqt ose familjarët tanë të së kaluarës, të mos jenë për njerëz të cilët ne njohim, si dhe besoj fëmijët të tanë të ardhmë. Kjo ishte këndvështrimi. Shumë faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Unë jam shumë dakord me gjithë parafolësit e mi dhe nuk dua që të binë për sërritje, por bje dakord që arsimimi dhe media janë dy pikat kryesore ku ne mund të marrim informacionin tonë. Dhe ajo që farën do doja të ndryshoja tek arsimi është fakti që tek të gjithë profesorët mësuesit është implementuar ideja që ne në shkollë nuk flasim për politikë. Dhe nga njëra anë jam shumë dakord sepse jam dakord që profesorët mos flasin ndoshta për bindjet e tyre politike duke u munduar që t'ja japin të njëjtën ide dhe nxënësve të tyre, t'ja imponojnë, por nga ana tjetër duhet patjetër që ne të flasim për politikën, për rëndësinë që ajo ka në zhvillimin e vendit tonë, për rëndësinë që ka në të ardhmen tonë dhe që është elementi kryesor i cili mund ta zhvillojë dhe mund ta përparojë vendin tonë. Dhe në aspektin e mediave, ajo çfarë unë do doja të ishte ndryshe është që jepet shumë kohë televizive reklamave ku dy lider politik ironizojnë njëri tjetrin dhe jepet shumë pak kohë reklamave ku në fakt jepet plani politik i secilës parti, ku ne të mësojmë vërtet se çfarë kjo parti ose çfarë ky lider politik ose çfarë ky deputet do na mundsoj neve, sepse nuk duam më që të shohim ironizime që ndjekim programe televizive ku një lider i politikës thot për arritjet e një lideri tjetër apo ironizohen apo e kanë bërë një betejë shumë personale dhe na jepet shumë pak kohë televizive që të kuptojmë vërtet programet që këto parti kanë dhe që mund na ofrojnë që dhe ne të jemi të bindur në zgjedhjen që do bëjmë dhe të jemi vërtet entuziast për votën që do japim në çdo 4 vite. Shumë faleminderit. Faleminderit Gesta. Perfect. Kohë, kemi të bëjmë një përmbledhje të kësaj pjese të parë, ku kemi prekur pak nga të gjitha pikat e temës së sotme. Si fillim janë prekur pikat shumë të rëndësishme të edukimit, sesa e rëndësishme është do të thotë edukimi kultura demokratike nëpërmjet edukimit.
democratic, angajimii paces në përkurikule, si që të përmoni dhe fajnë arena. Gjithashtu, folim dhe për edukimin mediatik, se sa i ndërgjirur është në edukimin politik, pra nivelli alfabetizmit i politik të të rinjë dhe shqiptar, mund të përmërsojt dhe përmjet disa qafjeve nga lartë, se si dhe nga poshtë, dhe angajimi lokal gjithashtu një gjë shumë rëndësishme, si që është dhe vetë kritika, pra shikimi kritik i pozicionave që ne vetë mbajmë dhe përpërinëve që përmjë një të pot të kritikshme. Me këtë dhe akadera fjallin e Djanës për të njësë pjesën e dytë. Shumë faleminderit. Në pjesën e dytë të diskutimit, do flitet rreth detyrave dhe drejtave qytetare. Në këtë aspekt nuk do të drejtohemi angazhimit dhe votimit si një detyrim ligjor ose administrativ, siç ndodh në shtete si Australia, që ka votimin e detyrueshëm ose por do të angazhojmë, do të trajtojmë detyrimin moral dhe përgjegjësinë e rinëve për të marrë pjesë, për të qenë aktiv dhe për të votuar dhe për të angazhuar në procese të rëndësishme politike. Shumë shtete përdorin politika të ndryshme për të afruar të rinjt me vendimarrjen dhe aktivizmin dhe sidomos me të drejtën dhe përfshirjen në votime. Fillimisht mundoja të pyesja zotin Sara, njerëz se si mendon ai që mund të rritet ndërgjegjësimi mbi detyrat civile, kështu janë referuar aktivizmit dhe drejtë dhe votimit kryesisht, kryesisht në rini, madje të marrë perspektivën e medias, profesore? Pra si mund të rritet pjesëmarrja dhe përgjegjësitë e njerëzve? Shikoj, përgjegjësitë civile ose civike janë, unë jam ndërgjegjësuar rreth tyre mbi të gjitha në universitet, për të dhënë rastin tim konkret. Pra, sepse mosha e gjimnazit, unë kam bërë shkollën e lartë në Amerikë, por gjimnazin e kam përfunduar në Tiranë, dhe këtu pak flitej, ne kishim filluar, flisim diçka mbi ndarjen e, dhe kiri parasysh në jam matura 97, që është një jetë më parë, por në atë kohë po flisim për ndarjen e pushteteve dhe se si kishte një pushtet gjyqësor apo legjislativ, ishte pushteti ekzekutiv kështu me radhë, pra dhe ishin gjëra krejt të reja. Por mbaj mend që në Shtetet Bashkuara dhe kjo nuk ishte të bënte edhe aq me profilin tim që ishte në media. Po edhe po të shkoje për menaxhim biznesi apo një lënd tjetër, ato që ishin lënd me zgjedhje që ku futeshin edhe këto lëndë qytetare ishin të domosdoshme. Dhe ata e bëjnë me disa mënyra, për shembull me historinë e vendit tyre, dhe kur flas për historinë nuk është thjesht historia në kuptimin klasik, por mbi gjitha është elementet e historisë dhe çfarë mësojmë prej tyre dhe çfarë ndryshimesh ato sollën në këtë vend dhe pse janë të rëndësishme etj. Mendimi kritik ishte një tokë fjalësh cilin ne kemi përdorur jashtëzakonisht shumë gjatë kohës së shkollës atje. Dhe zhvillimi i saj. Pra, ne na mësoi vazhdimisht që duhet jemi kritik ndaj qeverisë, duhet jemi në opozitë ndaj qeverisë, nuk kishte rëndësi se kush ishte presidenti në pushtet apo kush është qeveria këtu tek ne. E rëndësishme është që qytetari të kuptojë që është ai që komandon dhe janë ata që shërbejnë. Kjo për mua është shumë e rëndësishme sepse duke e kuptuar që nuk jemi të sunduar, por jemi të shërbyer, që nuk jemi të imponuar, por jemi ne që zgjedhim, sepse është demokracia, atëherë kuptojmë që kemi fuqi, që kemi të drejtë të flasim, që kemi të drejtë të kërkojmë llogari dhe kjo nuk është duke ndodhur saç duhet, por kjo është çfarë po shpresojmë që të ndryshojë. Unë do ta fusja gjithmonë në shkollë. Gjithmonë do të kisha natyrisht ka pedagogë të shkëlqyer që e bëjnë këtë vetvetiu dhe nuk kanë pritur pra që të bëhet pjesë e kurrikulës apo pjesë e apo të dalë një lëndë për këtë. Por mendoj që mendimi kritik, qasja e tillë që qytetari duhet të jetë vëzhgues, duhet të jetë watchdog, si shuhet ndaj autoriteteve, duhet të jetë në opozitë me qeverinë nga natyra e gjërave, jo vetëm gazetarët, po edhe qytetarët, pra do na sillte ne në një vend më të mirë. Demokratik, natyrisht me kalimin e kohës. Megjithatë unë jam shpresë mirë, edhe për shkak të takimeve si ky, sepse unë dëgjoj nga ju, edhe dëgjoj çunat dhe gozat që flasin, të cilët kanë koncepte shumë të sakta, që thonë gjëra shumë të mençura pavarësisht se ju mungojnë vitet, po kjo është një gjë e mirë në fakt, edhe për të pat zili. Ende. Për pas të kalore atë një të përgjëtje të këtë një të njëla, e dhe shumë të ndaj një shumë në lakë o të e o të skopësit,
u pasi u fut edukimi politik dhe edukimi demokratik se lëm që në gjimnaze, ishë ndet në zonësit që lërguan nga shkolla një dit për të shkuar të grupët e interesit që ishën studiuar në të lëm dhe për të ankuar në zgjerimin e një autostrade që pëndohte në zonë. Pra, fillimisht ishën vetë në zonësit që të edukuar politikisht dhe demokratikisht, u drejtuan të qeverisja të tyre lokale për zgjidhje problemet e tyre. Nuk e pasur këtë në mendje, zonja Zemilek, si mendoni juve që mund të kontribuoj edukimi, jo pa tjetër vetëm në një lëmë të caktuar, por në universitete, për të ndërgjësuar të rinjë dhe për të rritur në përgjësi e aktivisti dhe pjesëmarrës në përgjësi politike? Atëherë marrë për basë dhe ato diskutime që bëmë pak më përpara, komentet shumë të vlefshme, edhe shumë e rëndë, është duat të theksoj që në aspektin demokratik u folën disa tema të arsimit. Mos harroni që edhe në diktaturë ka arsim politik, ka një edukim politik bilesyr shumë i rrept në konceptin se sa në atë demokraci. Prandaj theksoj që shumë arsime që bëjmë cilësinë asaj që të cilën ne po edukohemi. Unë mendoj që edukimi është suksesshëm momenti që ai ngrej kapacitete. Pra krijon aktivizim. Tregohet shpesh për historia që tregohet një moment një personi, një piktori, kërkohet që vendoset një pikturë në mes të qytetit, edhe ti thot njërësve e cila është atë pjesa që nuk po qenë. Edhe normalisht pas një ore shikon në mes të qytetit që njërësve që që vendosu të mishë gjitha ndesë, se ashtu ndonë. Kjo është pjesa në timit kritik, është shumë rëndësishme. Më pas të demoralizimit, profesori vetë i thot, tani kërkoj njërësve që të vendosin kryshë pjesët që nuk i po qenë, por gjithashtu të sugjerojnë një qka, se si kjo të ndryshohë. Dhe shikon që pas një ore nuk ishte asgjë. Me zënë, shumë rëndësishme që edukimi, përveç cilësisë e informacionet që jetë, të shikim atë pjesën metodologjike se sa krijon kapacitete dhe ngrej kapacitete. Kapacitete dhe një marrëni. Pra edhe kjo që e thatë kërësishme më është fiksë pozicionë që farë dhe të bëjë universiteti, nëse me të vërtet nuk i lënë të rinë të ullën aty dhe të mendojnë vetëm, që shumë e të kënë atë i parë, por nëse ato i shpinë më te për të marrë njësëma kërësore. Kurse përsa i përket pjesës të demokracisë, është shumë e rëndësishme unë mendoj, janë më shumë studime dhe vetë autorët e demokracisë kanë literaturë shumë gjerë, dhe ato vetë nuk janë të qarë, ku ta nisin. Gjithmonë ka të pikpyetje ku nisë demokracia e shëndetshme. Edhe ka studime edhe që kundërshton një atë tjetrën, që janë edhe kjo është pjesë shumë e shëndetshme. Mirë po, është parë që demokracia konsoliduar, ajo që nina aty ku duan të arrim ne, ose kjo e mesit krijon pak më shumë probleme. Aty ku duan varet nga aftësia e qytetarit për të kërkuar llogari, pra është pjesa e llogaridhënies. Llogaridhënia janë bërë me modele të shumta në cilat ne edhe si qytetar mund të krijojmë modelin tonë, kush e thon që vi nga shkenca direkt, do të thënë shkenca merr inspirime dhe dhëna nga reagimi qytetar. Modelet logaritone fillon që ka ajo ndarja e pushteteve që ta vendi, do të thënë, në cilët organet e ndryshme kërkojnë llogarinë njëra tjetrës, që themë ne llogaritje qoftë edhe nëpërmjet vertikale. Kemi edhe llogaritje në cilat janë qytetarë të cilët kanë kapacitetin ta bëjnë qeverinë të dëgjojë, por gjithashtu edhe nëse është e nevojshme të ndryshojë. Kur flasim për këtë pjesë, kjo varet shumë edhe nga informimi që ne kemi, por edhe angazhimi jonë, do të thënë përgjegjësia që ne ndjejmë në lidhje me këtë. Shpesh e për shumë kuptitet edhe për drejtat e njeriu, në një nga ato sesione të OKB-s, u fol shumë bukur sa flasim gjithë gjithë kohës për drejtat e njeriu, drejtat tona, që shumë e rëndësishme, një shoqëri që s'ka evoluar, por nuk flasim për përgjegjësitë e njeriu, që do të thotë edhe në aspektin tonë qytetar. Flasim për drejtat tona shumë të rëndësishme, që për cilën nuk duhet i negocojmë. Edhe ndër këto pra është ato të drejtat të personalitetit tonë, të drejtat fjalës së tij, të drejtat e mendimit të tij, të drejtat opinionit tonë. Janë gjëra të cilat ne nuk duhet i negocojmë për të drejtat ekonomike. Në fakt edhe në atë tregëndshëm që ne flasim, shpesh herë fatkeqësisht në shoqëri e mirë kuptuar për shkak të nevojave bazë, si thash në negocim shpesh të drejta për një tarmë në atë që ne themi më të sigurt ekonomikisht. Por këto nuk kemi pse, janë të tona dhe janë të bindura. Mirë, po për te kësaj, është shumë rëndësishme të kuptojmë që ne si qytetarë duhet të krijojmë një sistem në cilët ne jemi vazhdimisht e ndjekim politikën, pra pjesa vogël çdo që u përmend. E ndjekim dhe ne reagojmë ndaj vendimeve politike. Reagojmë jo në mënyrë të rrëmushme, domethënë, dhe nuk është thjesht protesta.
është drejt, por nuk është vetëm në mënyrë. Pra ka mënyra tjera plot me cilat mund të jetë edhe mënyra e një si themi ndryshe shkuputjes edhe nga kjo pjesëmarrje për shumë prap fajësore pa fshirjen e dhunës, me cilat patjetër kemi nevojë edhe për informim për këto. Por në rase për shumë studentët janë u përpoqë edhe për të, në rase studentët nuk janë dakord për tasë si kuptimit për sistemin e tyre. Atëre, ndoshta, sa peticione ngrihen ose së bashku me tarë grupet e ndryshme, sa sesione konsultimi bëhen, sa nga këto çohen deri në fund, dhe se sa ne në fund fare marrim atë me ndihmën politike të cilën ne nuk duam të bashkëpunojmë me një qeveri, kushdo që ketë ajo qeveri e cila nuk përmban ato të dhënat bazë. Pra, siç po thoja, pjesa kryesore e një demokracie të konsoliduar nuk bëhet sa lider vetëm të mirë kemi, sepse rrallë përmendim historikisht emrat liderëve të mirë, por nga aftësia e qytetarit për ta patur në kontroll sistemin demokratik, të drejtën e tij primare për rule by people, që i themi pra për drejtën dhe për të ndarë ose për të kontrolluar politik bërësit, jo vetëm gjatë votimeve, njerë në 4 vjetë apo kur vjen ralla, ose jo vetëm në përmjet të mund, por drejt të gjdo me procesit të vendimari. Pandan, më parë një koment që tha, shumë i bukur ishte komenti, që tha, në thonë mos flasim për politikën, edhe qështë për të qështë i tjetër sensitive, mos flasim, kjo është një qansë shumë e tërpuar, sepse të mësojmë të bëjmë diçka, do të bëjmë të duke e praktikuar. Edhe ku folja për edukatën qytetare, referosha e vetëm tekstit, por se sa dhe fëmijët në sot marrin, a pyetën fëmijët, do më thënë, i merët opinionit fëmijët, ndaj qështjeve të cilët kanë të bëjnë me to. Pra se sa fëmijët edukohen që në lindje, edhe më tuti në fëmijërin e tyre, për të krijuar opinionin e lirë, për të përballur me mendimin ndryshe, sepse kjo është një pjesë shumë e rëndësishme e demokracisë, dhe për të krijuar ato në vetveten ty mekanizma për ta çuar përpara në grup vendimet e tyre. Kështu që për këtë arsye, më thënë, mendoj që është e rëndësishme ngritja e këtyre kapaciteteve që çojnë në veprim jo thjesht në aspektin e informimit. Faleminderit. Një pyetje tjetër për follow-up të kësaj që sapo diskutuam. Sikurse u shpreh dhe Blendi, pjesë e rëndësishme është edukimi i mendimit kritik brenda universitetit. Si e shihni ju këtë aspekt, duke qenë se jeni vetë brenda universitetit dhe sa edukohet dhe mësohet mendimi kritik në universitetet shqiptare dhe në universitetet policie? Tani për këtë duhet të flasim për gjithë universitetet shqiptare, tani është pak e vështirë, po që unë them ka vetëm një rrezik. Dhe kjo do flas vetëm për këtë mendimin, disa lloj termash që janë shumë të rëndësishme, fatkeqësisht kur përdoren klishe, domethënë, mund të shkruhet mendimi kritik aty që ose hajtë jepni një mendim të lirë, por sa këto shkruan në mekanizma mbrapa. Pra, mendoj që mund të pritet tani mund të diskutohet edhe çështet edhe logjikisht, por kam për atë studime kam bërë vitin 2016, kur kam marrë këtë mendim. Në fakt se sa kjo programatur si tematik, sepse ndryshë shumë e vështirë të do të jemi prezente në auditore, ti dëgjoj, të bëj një studim për një afat kohë të gjatë, dhe them se rast sa realisht ka një mendim kritik. Patjetër mendoj që mendimi kritik fatkeqësisht ngjit brenda, edhe nëse ndodh brenda auditoreve. Po për te kësaj ka dhe një problem tjetër, problemi është mënyra e përfshirjes së vendimarrjeve të mendimeve ndryshe. Do njërë në edhe si shëqëri, kërëm një kërkojmë uniformitet, pa kërkojmë një mendim, duham zhjedi më të mirë, në fakt nuk ka mendim më të mirë. Edhe duhet të fillojmë edhe të kuptojmë këtë, nuk ka lider super të mirë, nuk ka mendim më të mirë, pa ndaj shkritik mendim më të mirë, që ne të zhvillohme dhe përmësërëm e vazhdimisht. Duhet të fillojmë edhe se si një të aspekt e më transicion, nuk e dinë si do vini aty, plasëm për kulturën demokratike, është përbrarë demokratike sa ne prane mendimin ndryshe. Dhe se sa ne arrim të integrojmë në të njëjtën strukturë, jo një mendim, po disa lloje mendimesh. Dhe në lidhje me këtë, besoj që ka të bëjë edhe pak pyetje juaj. Faleminderit. Nuk e di nëse do të thënë ai kanë kohën? Jo, nuk është se kam në një gjë për shtuar, jam dakord që mendimi kritik është to fjalë si gjë, edhe nuk kupton shumë gjëra, po për të kthyer edhe temës kryesore që ne kemi, rëndësia e arsimit. Unë mendoj diçka, un kam kam qenë student natyrisht, kam qenë pedagog, lektor, gjithashtu në të shkuarën, kam pas marrëdhënie me student, kam pas studentët e mi, dhe
mbajmën një këshill që u kam dhënë atyre. Kjo e bazuar e tërësisht vetëm në përvojën time. Unë gjatë kohës shkollës kam edhe kam punuar, sepse më është dashur që të punoj, kështu që shkollën punoja para dite, kisha gjetur një punë të mirë dhe edhe shkoja në shkollë pas dite. Në Amerikë nuk ka limite apo kështu shkollë natë, shkollë ditë, pra ti shkon atëherë kur mundesh, merr aq klasa sa mundesh, marrësh, e thjesht ndjek këtë rrugën tënde. Por mbajmë njëri nga pedagogët i cili më thot në fillim të kësaj nisje, më thot, ju na tha, neve në klasë, jeni gjithë mbi 18 vjeç tani dhe jeni para ligjit barabart me mua, dhe duaj që ta shikoni veten, na tha pedagogu, si të barabart me mua edhe në auditor, në kuptimin që ju nuk jeni fëmi, nuk jeni këtu për, por jeni koleg bashkë, dhe duhet dalim, pra ideja e tij ishte që edhe arsimimi ishte një bashkëpunim, edhe pjesëmarrja ishte një bashkëpunim, dhe ai dilte tek fakti që studentët janë të rritur, mund të votojnë, janë përgjegjës para ligjit për veprimet e tyre dhe kanë të gjithë të drejtën e pjesëmarrjes. Duhet ta shikojmë veten dhe vitet shkollore jo thjesht si një hajde të shtymë këto 4 vjet me një fletore në sqetull dhe dalim ata me atë diplomën, por përkundrazi, si një moment shumë formues për ata vetë, për mua ka qenë e jashtëzakonshme. Njeriu që unë isha kur hyra në shkollë, me njeriu që isha kur doli nga shkolla, edhe pse gjatë rrugës nuk e kuptova fare, por kishin ndryshuar shumë. Unë kisha mësuar qamet, si themi, por mbi gjitha kisha mësuar, isha bërë më kërkues, më debatues, më hetues, më i dyshues për gjëra ndryshme, edhe kuptova që kisha kuptuar, kuptova që kisha ndryshuar, dhe kjo ndodhi gradualisht, ditë mbas dite, pak nga pak, por në fund fare isha një person i cili doja dija më shumë, doja të angazhohesha më shumë, edhe pse isha në Amerikë, filloja të lexoja edhe për politikën në Shqipëri, shkruaja në një gjë mbi këtë, më bënte çudi se si sa mbrapa ishte duke krahasuar me atë vendin aty, edhe kjo më shtynte, më nxiste, si thuan që të merrja pjesë. Kështu që patjetër, në rastin tim, edhe mendoj të shumë kujt, doja ta theksoja këtë që vitet e shkollës së lartë, vitet e universitetit, koha që ju të shpenzoni me pedagogët tuaj, mos e mendoni më veten si fëmijë, mos e mendoni më veten më si të vegjël. Kjo është koha juaj për të formuar, kërkoni llogarinë edhe nga pedagogët, mos ju shesin librat, edhe t'ju vënë ato notat, por duhet të tundni dhëmbët juve në thonjza, për përgjegjësinë që ata kanë ndaj jush. Në këtë aspekt duhet të jetë një nivel më të barabartë. Nuk më pëlqen kjo pedagogu që të flet nga sipër dhe ti që duhet të bindesh dhe të dëgjosh. Nëse ka pedagog që e bën këtë, janë thjesht anakronik edhe jo dhe aq të mirë, po them në mënyrën se si duhet i qasen punës me studentët që ka. Po ky është opinioni. Shumë faleminderit. Disa pyetje që kemi pa adresuar që në pjesën e parë është Leonardo, që mbas të shkon fjalën për të shprehur pyetjen e tij. Unë faktikisht përshëndet një herë. Unë faktikisht nuk kisha një pyetje, më shumë doja që të kapesha pak dhe me pjesën e kaluar të temës, dhe ndaj një eksperiencë. Unë kam pasur nderin, fatin e madhë, më thënë që të përfaqësoj shoqërinë civile, konkretisht drejtat e fëmijëve në Pallatin e Kombeve të Bashkuar në Gjenevë, dhe në një proces që quhet UPR, Universal Periodic Review, është pak a shumë një proces në cilën shtetet bëjnë rekomandime me njëra tjetrën bazuar në të dhënat që ndajnë në njëra tjetrës. Dhe gjatë takimit tim aty kam takuar shumë emisione, kam pasur shumë takime bilaterale me profesorë të shteteve tjera. Një nga gjërat më pozitive që mora nga gjithë ai takim është fakti që edhe rinia shqiptare nuk ishte në një farë mënyrë, një farë aspekti, një farë këndështrimi që shumë larg dhe pjesës tjetër rinis në vendet e tjera të Europës. Gjithashtu po ata konkretisht ishte ambasadori i Irlandës së Veriut, ishte ambasadori i Gjermanisë, ambasadori i Italisë, cilët shpreshin gjithashtu një farë shqetësimi për vetë rinjën cilë e ndodhin ato shtete, duke qenë se ata vetë po hasin një ndjenjat probleme siç kemi edhe ne sot, nuk ishin aktiv dhe në momentet që ishin aktiv ishte një problem komplet tjetër, cila ishte pjesëmarrja pasive, cila është një problem plotësisht tjetër që ne hasim jashtëzakonisht shumë. Dhe pra nga gjithë kjo dua që të them që pavarësisht se kemi akoma një rrugë shumë gjatë për bërë normalisht për të jo vetëm për të reformuar dhe mënyrën e të menduarit të rinjve, që se sa e rëndësishme është që të marrin pjesë në këto aktivitete,
do të marrim parasysh të faktin që ka dhe shumë shtete të tjera të cilat janë shumë më të avancuar se ne, të cilat po ashtu janë duke pasur të njëjtat probleme, të njëjtat kleçka, të cilat po hasim dhe rinia në vendin tonë sot. Shumë faleminderit. Tani fjalën e kaloj Adelaides, që gjithashtu kishte diçka për të folur. Përshëndetje të gjithëve. Atëherë unë dua të bëj në fakt një përmbledhje të dyja temave dhe dua të them që së pari ne jetojmë në një realitet të ndërtuar mbi rasa të kalbura, si pasojë arkitektëve që asnjëherë nuk besojnë për mendimin tonë. Unë mendoj që ne pavarësisht se mund të shohim në demokraci, nocioni i demokracisë në sytan është një nocion i ligjështuar. Mendoj se gjithashtu në njohurit tona janë sajuar humnera, të cilat dal nga dal, po domthon po pushtojnë edhe zemrën tonë. Dhe mendoj se për shpëtimin jonë i vetëm, pavarësisht arsimit të detyruar, librave të detyruar që ne marrim në bankat shkollore, unë mendoj se shpëtimin jonë i vetëm janë librat. Dhe nuk do ta shohim, nuk do ta perceptojmë librin thjesht si një sinonim i bankës shkollore. Ne do ta ndjejmë atë si një detyrë në vetvete. Pasi shpëtimi jonë i vetëm është siç thashë pak më parë është libri. Siç ka thënë edhe Victor Hugo, libri do të vrasë ndërtesën. Ai është një strehim që përmtohet mendimin, prandaj duhet ta përshafojmë librin në jetën tonë. Pasi gjithmonë do të jetë një derë e hapur për ne, do të jetë gjithmonë një vizion i mbrojtshëm. Dhe së bashku me forcën e mirënjohjes dhe aset e dashurisë, të dijes, mendoj se mund të ecim përpara. Mendoj se njeriu, domethënë, sidomos rinia, duhet të ketë shumë besim në vetvete, të mos ndrydhet fare për rastet e një lloj gjëje, domethënë ti shkulli ato prangat në të cilat neve po marrim frymë të burgosur sot të kësaj dite. Faleminderit. Shumë faleminderit. Nuk e din çu se kemi ndonjë tjetër që të shohim në klas apo të kalojmë në fjalën speakerëve për komentet edhe tani çu. Shoh që dikush ka. Okej, Gesta. Atëherë Gesta, të gjoj. Okej, faleminderit. Duhet të kapem pak me pjesën që tha dhe zonja Zanelaj për pjesën e mendimit ndryshe. Më pëlqen që të jem optimiste dhe të shoh mundësitë e reja se si mund ta luftojmë pak një pjesë që ne kemi shumë e kemi shumë si popull, është pjesa individualiste që ne kemi. Në qoftë se ne kemi një mendim, në momentin që një person thot një mendim ndryshe, e marrim si ofendim ose si sulm direkt ndaj nesh. Dhe unë e shoh këtë gjë që mund të filloj të zhvillohet në auditor. Nëse ne nuk e shohim auditorin me një lëvizje motorike që thjesht bëjmë një punim individual, e dorëzojmë dhe marrim një notë, mendoj që duhet jenë profesorët ato që duhet të ndisin më tepër punët në grup, sepse demokracia lidhet drejt për drejt me punën në grup me bashkëpunimin. Dhe në momentin që studenti vëre se kur në një situatë e sheh me shumë këndvështrime, arrin të shohë dhe mendimet e tjera, dhe ta shoh si të thojmë botën me sytë të tjetrit, arrin që të bëj një punë shumë më të mirë, sepse në momentin që një situatë shikohet nga shumë këndvështrime, është më gjithë përfshirëse, është gjithmonë punë më e mirë, dhe në këtë mënyrë duke e mësuar një koncept siç është koncepti i pranimit mendimit ndryshe, duke e mësuar në me anë të praktikës, me anë të punës, mendoj që bëhet më tepër pjesë e personalitetit ton dhe e praktikojmë dhe më tepër dhe arrim ta pranojmë mendimin ndryshe jo si personal, si që më mësuar të bëjmë zakonisht, por si një gjë shumë pozitive që në ndimon në gjdo fush tjetës, si jo vetëm politik. Shumë faleminderit. Më dëgjoni, përshëndetje. Atëherë, së pari doja të trajtoja pjesën që u përmendë edhe më lart të mendimit kritik në për universitetet. Unë vetë jam student e fakultetit drejtësisë dhe themi të drejtën nuk kërkon një mësuar përmendësh ose ka një literaturë shumë të gjerë, por që kërkon interpretim shumë të gjerë të asaj se çfarë përmban. Nga praktika, unë jam student në vitin e tretë, nga praktika mund të them që mendimi kritik tashmë në kurikulën universitetet ose qoftë edhe nga pedagogët tanë mungon tërsisht, duke qenë se të gjithë ne përpiqemi të mësojmë përmendësh për të rezultuar pozitiv në marrjen e notës përfundimtare. Kolegë të mi, pedagog, kërkojnë këtë gjë. Neve përpiqemi të mësojmë ashtu siç është cituar në përnene, siç është cituar në literaturë, dhe në momentin që kërkojmë të japim një mendim ekstra, përgjithsisht ky mendim është i pranueshëm, vlerësohet, por ngelet me kaq.
nuk ka një mënyrë për të na dhënë neve shtys për ta trajtuar edhe për ta vazhduar mendimin kritik edhe më gjerë, ndoshta edhe për të marrë iniciativa të ndryshme në për të ardhmen tonë, qoftë edhe në atë se çfarë po trajtojmë nëpër universitetet tona. Më pas doja të prekja pjesën e punës vullnetare që u përmend në angazhimet e ndryshme që duhet ketë rinia edhe më pas ngjitjen shkallë-shkallë drejt pjesëmarrjes së saj në politikë ose në organet vendimtarëse. Unë vetë kam qenë pjesë e punëve të ndryshme vullnetare, angazhuar ashtu me organizata të ndryshme ose pjesë të qeverisjes vendore në këtë rast, por di të them që mendimi ndryshe ose të mos pasurit një ideologi të njëjtë me ato të cilët e udhëheqin këtë organizatë ose këtë gjë, shpesh herë çon edhe në përplasje dhe studentët ose ne vetë tërhiqemi nga kjo që kemi menduar dhe unë vetë për shembull kam vendosur të largohem plotësisht nga kjo fuqë. Vendosa të isha edhe pjesë sot në këtë mbledhje vetëm edhe për ta trajtuar më gjerë faktin që shumica e rinisë sotme nuk bëhet pjesë e politikës dhe nuk e ndërmer iniciativën për të qenë pjesë e politikës, duke qenë se përballemi me shembuj të ndryshëm të cilët nuk na japin një shtys për t'u aktivizuar. Ne shikojmë nëpër media, nëpër televizione, të gjithë kandidatët, partitë politike, mënyra se si krijohet fushata dhe si organizohet, që një këndërshtim tjetër në këtë për mua nuk është mënyra e dukur se si edhe të imponohet qasja politike në shoqërinë shqiptare dhe si e shikon rinia atë. Prandaj do të thoja që kërkohet më shumë një mendim kritik që do të ishte baza e çdo individi për të çuar kështu në angazhim plotësisht të rinisë në nisma të ndryshme, qoftë edhe vullnetare si fillim, dhe për të çuar më pas edhe në një nismë konkrete që do të çonte në krijimin e një organizate ndoshta të rinisë ose një organizim politik qoftë thjesht idealist që do të përbëjë nga rinia vendimet e tyre, plan projektet e tyre, që dhe të dëgjoheshin dhe të kishin një farë ndikimi në instancat vendimtarëse. Faleminderit. Gjithashtu fjallën ka kërkuar Endri dhe për shkak të kohës do ketë poezi fundi dhe më pas do marrë komentet nga spikerët. Endri? Po, përshëndetje të gjithëve. Si fillim dua të përgëzoj Oligertën për atë që tha. Jam shumë dakord me çdo presje dhe fjalë që tha. Të njëjtën gjë që po has ajo në Fakultetin e Drejtësisë e kam hasur në Fakultetin e Ekonomisë në vitin 2014-2017. Madje ka pasur raste që kam bërë debate me pedagog në atë universitet dhe ka arritur debati deri në atë pikë sa pedagogu ka nisur të qajë mes sallës sepse nuk pranonte mendimin ndryshe. Thoshte, ti nuk mund të kundërshtosh mua. Kaq, pikë, dhe filloi qaj para gjithë klasës. Vetëm pasi kam mbaruar ajo lëndë, ka ardhur më ka takuar dhe më ka thënë faleminderit. Për herë të parë dikush më kundërshtoi, tha, dhe më hapi një lloj dritare ndryshe. Gjithashtu një problem shumë i madh është pikërisht pjesa e pedagogëve që edukojnë brezin e ardhshëm. Ato kanë mundësi që të ndikojnë 100 njerëz në një të kohë. Në të njëjtin moment 100 mendje indikojnë. Dhe në momentin që ti këto 100 mendje indikon gabimisht, ke bërë një dëm shumë të madh. Ky është mendimi im që ky lloj dëmi duhet evituar sa më shumë. Diçka tjetër që do shtoja është fakti që ka ardhur momenti që të krijohet një lloj kulture që pranohet mendimi ndryshe dhe që edhe pse ti ke një pozitë, nuk do të thotë që ke të drejtë. Një rast shumë i mirë është Norvegjia, ku pedagogu dhe studenti nuk konsiderohen në shkallë të ndryshme, konsiderohen paralel, kanë secili të njëjtat të drejta. Në qoftë se duan të shkojmë drejt një demokracie, duan të shkojmë drejt një barazie mendimesh. Të gjithë kanë barazi mendimesh, kanë të drejtë të shprehen, e kanë gabim, se kanë gabim, nuk ka rëndësi. Rëndësi ka që të kesh të drejtë të shprehesh lirshëm dhe hapur. Faleminderit. Faleminderit, Andri. Ta fillojmë nga fundi. Më erdhi mendje, shumë faleminderit, domethënë është shumë e vërtetë që thot, patjetër marrëdhënia të jesh në universitet është shumë bukur sepse realisht ke bësh me pritur. Edhe në fakt më shumë se sa
ti jep mendoj që ne marrim kurimin universitet, sepse është pjesë e procesit, domethënë çdo gjë ndryshon, edhe vetë rritemi që gjithsej kohë dhe shkencat në nivel universitet janë updatohen që gjithkohës. Një ndër gjë që them studentëve shpica jo një nga komentet që u dha çfarë bën në universitet që mësojmë përmendesh. Sot informacioni, nuk të them dija, se dija është termi, informacioni është kudo. Dhe për shembull, mjafton të shkuar diçka dhe të del një mori informacionesh për çfarë do lloj teme. Universitetet në fakt nuk duan të bëjë do flas nga qasje personale, sepse nuk mund të flas për gjithë. Nuk e shoh etike, po universitetet ne duhet të reformohemi vetë për të parë atë pjesën që ti shpjegon se ti jo çfarë, por pse. Më ajo dije që ti merr pse është e tillë. Ço do thotë? Nëse unë shpjegoj politikën, shkencat politike i them shpesh nëse unë do ju shpjegoj ju modelet politike në aspektin ndërkombëtar, se më shumë aty jam e përqendruar. Para sulmeve terroriste, pra modelet e qeverisjeve ndërkombëtare, në fakt asgjë që ju do kishit mësuar atëherë, ma ato diva nuk do t'i aplikoni dot sot, sepse pas sulmeve terroriste ndryshoi gjithë rendi botëror dhe modeli. Ka gjëra patjetër që qëndrojnë, por ne jetojmë në një shoqëri globale e cila përdon shumë shpejt në një shpejtësim rrëmendëse. Kështu që ndoshta me një vetë reflektim dhe autokritik, është koha që ne të kthejmë universitetet jo thjesht si vend auditore ku dëgjohet leksioni, po diskutohen burimet e dijes, pse lindi kjo teori, si lindi, cilat kushte quhen atë teori, dhe si metodologji shpjegimi do ishte mirë që ne të rishikojmë modelet e zgjidhjes së problemeve. Që është shumë që bazlindi mbi mendimin e tij, pa të shënuar një temë metoda e problem solving. Por shirtë edhe absolutisht po në shkencën sociale, sepse këto janë problemet më madhore që presin, presin gjithë shoqërinë. Në aspektin e një, ju po kemi pjesë për emrat, kemi mbajmënd ta pjesën e demoralizimit të pjesës vullnetare apo aktivizimit të shoqërisë civile. Është shumë normale, jo ju po demoralizojmë ne në fund. Kështu që është edhe pjesa është shumë normale dhe kërkon angazhim. Prandaj folëm për informimin fillim. Demokracia në tërësi, sidomos kultura demokratike kërkon kohë. Kurse jemi në rini asbrezi jashtëm, ose dhe vetën këtu, është sepse ajo dija që ne do akumulojmë gjatë kësaj kohe do na ndihmojë që të ndërtojmë atë të ardhmen më mirë. Jo sepse është vetëmi pjesa motore që funksionon, absolutisht jo. Por ato që ne mësojmë sot, ato ndryshime të rishikojmë vite më vonë, sepse kur flasim për kulturë demokratike, kulturat evoluojnë shumë gatë. Dhe kur edukohemi për aspektet demokratike dhe politike, jemi shumë të qartë në fillim. Që ndryshimi nuk do vinë nesër, që rruga nuk është e lehtë, që gjatë këtij procesi do kemi patjetër momente demoralizimi, por momenti që kemi shumë të qartë objektive në fillim, që e drejta ime për të zgjedhur përfaqësuesin tim është e drejtë e panegocueshme për të çdo lloj vështirësie dhe ndryshimi i kulturës fajësore, do kohën e mjaftueshme do kemi dhe durimin të përballojmë sfidat që sjell ky proces. Ndoshta ky është problemi që në fillim, që ne kemi drejtuar demokracinë ndoshta me terma shumë idealiste. Dhe kjo demokracia është një punë kolosale. Dhe nuk mjafton as edukimi, nuk mjafton, kemi probleme në korrupsion, kemi probleme në zbatimin e ligjit, kemi në probleme edhe në kontentin, në kontentin e ligjit, vetë ligjit sa i drejtësh, jo më tutje sa zbatohet ligjit apo jo. Pra ne si qytet kemi shumë probleme të tjera, pa ju dekurajuar, por momenti që ne kuptojmë dalin të thelbi mbi fare, ku shpjegojmë të demokracinë aty duhet nisemi. Çfarë është demokracia? Demokracia është ka të bëjë me të drejtat e mia të personalitetit. Pra ty un kam lindur me të drejta, nuk mje pas kusht tjetër. Dhe mohimi i këtyre të drejtave ndoshta pa dashje çon në fundin e jetës tonë. Kështu që në momenti që kemi objektivin të qartë dhe të kuptojmë siç u thash edhe një herë tjetër, këtë duhet ta theksojmë. Ngritja e demokracisë është proces afatgjat. Nuk është proces afatshkurtër. Nuk do ndodhi pas një javë, nuk do ndodhi pas një viti. Do ndodhi ajo që ne bëjmë sot, është tamam ajo fare që ne jemi sot, do dalë rezultati pas shumë viteve. Dhe prandaj duhet të ngulmojmë, mos e qëndrojmë nga drejta tona, nga angazhimet tona, nga procesi i llogaritënies, në mënyrë që vite më vonë të kemi fryta akoma më të mira.
Doa të shtoj diçka tjetër, ju jeni edhe pak më shumë e fat. Pse? Sepse keni mundësi për te i kufive të Shqipëris. Besoj vendi të bje dhe akor, nuk ishte ashtë i vitë studioj jashtë në vite më përpara. Ishte sot mundësit e transportit, mundësit ekonomike, kursat janë të shtuara, programet e shkëmbimit që ekzistojnë, programet e trajnimit, pra ndërkohë që politika e mbrojtjes ndoshta nuk ju favorizon. Nuk absolutisht nuk jam fase emigrimit masiv, po jam fase eksperiencave për te kufive. Që do të thotë keni mundësi me një mirë informim me sensorin informim, po edhe universitetet mund të bëjnë një rol shumë të rëndësishëm. Jam shumë dakord. Mund të merrni praktika, për shembull, shkoni të bëni praktikë tek Komisioni Evropian. Në 3 muaj të janë të mirë paguar, pra nuk vuani as në aspektin financiar. Ku prezë më pashë më duhet edhe të punonë dhe vazhdojnë të studime. Që që eksploroni dhe këto mundësit e tjera për te kupive, të cilat sot janë më të praniqme. Për të pak të produktuar të pjesë në demoralizimi që unë nuk e ishtë do të në të strukturën aktuale politike në cilën e ndohemi, po edhe më të tjera. Atëherë, do në komentin në Zotit Fale, po gjithashtu dhe një prizëm të modeleve që mungohen dhe që tjene demoralizimin e angazhimit të rinjë dhe politikë. Nëse mund ta përsërisësh pjesën e dytë të lutem për modelet? Modelet që mungohen dhe që sjellin edhe demoralizimin dhe në angazhimit të rinjë dhe në politikë. Po, ka sa duash modele që mungohen, janë shumë, e thëmë drejtën, dhe ata që janë modelet sot të demokracisë nuk kaluan në për rrugën që përkalojnë vajzat e djemë që kemi sot me ne këtu. Duatem, ju keni lindur në demokraci, si do që një demokraci e pa përkryer dhe në punësi për e tjere tjere, por ata që janë politikanët e sotën, të gjithë janë lindur në komunizëm, të gjithë janë rritur në diktaturë, të gjithë janë mësuar me edukatën morale, jo atë qytetare, sepse kjo ishte në kohën tonë, që na mësonte që partia ishte nëna e të gjithëve. Ajo ishte nëna më e madhe, më e rëndësishme se nëna që kishim në shtëpi. Dhe fatmirësisht ju jeni një brez tjetër. Por keni parasysh që ata që keni përballë, edhe mua këtu përfshirë, sido që unë isha 11 vjeç kur u ndrua sistemi, ende i vogël, po duhet të them që ata janë njerëz cilët nuk kanë ato përvoja që keni ju. Edhe kur ju të zini ato vende, kur ju të jeni në atë mosh, unë jam shpres plot që ju do të keni cilësi më të lartë, të kuptuar demokracisë, të jetuar demokracisë, kërkuarit të llogarisë, kërkimit të përgjegjësisë nga ata që janë mbi ne. Po thënë kjo, nuk do të thotë se modelet mira nuk ka, duhet i kërkosh pak më shumë, por ne shojmë plot modele dhe do të thesh edhe këtë gjën tjetër. Që jo domosdoshmërisht të gjithë duhet ta gjejmë veten në politikë. Edhe natyrisht jo të gjithë të rinj do të merren me politikë apo do të jenë të interesuar me politikë. E rëndësishme është që ta kuptojnë se e kanë të drejtën të merren. Pastaj nëse e kanë interesin, okay, por nëse kanë interes notin apo paragliding apo bodybuilding, kjo është në interesat e tyre dhe mund të ndjekin edhe rrugë profesionale që nuk kanë të bëjnë me politikën. E rëndësishme është që qytetarët kuptojnë atë bazën e vet, që është gjithmonë i angazhuar, pra të cilit qytetar nuk ndalon. Nuk je qytetar ditën apo vetëm nga hëna në të premte dhe pasaj të shtun djel e je dikush tjetër. Je gjithmonë aty dhe kjo është një detyrë dhe një përgjegjësi. Edhe është siç e kemi ndaj fëmijëve, për të mos bërë zhurmë, për të mos i shqetësuar, për mos i lënë plerat në shkallë dhe gjithë ato gjërat e tjera. Në tjetër formë, mendoj që të qeni qytetar është gjithashtu e rëndësishme. Doja t'aja me juve në fund vetëm këtë. Kam lexuar ta kohë më parë një libër i cili më bëri shumë përshtypje dhe më pëlqeu shumë. Quhet Bowling Alone, pra të luash bowling vetëm. Pavarësisht titullit, koncepti ka të bëjë me këtë. Ka shoqëri që kanë besim se njerëzit do të bëjnë gjën e dur. Pra shoqëri ku unë besoj që qoftë Reina, qoftë ju, do i derdhni plerat te koshi, dhe do i paguani taksat, dhe do t'jeni qytetarë të përgjegjshëm, do respektoni semaforin, e gjithçka tjetër, dhe unë duke besuar që ju bëni këtë gjë, bëj dhe unë të njëjtën. Por nëse unë besoj që askush nuk i hedh plerat në kosh, dhe nëse besoj që semaforin e shkelin të gjithë, dhe nëse besoj se taksat nuk i paguajnë, dhe se besoj që korrupsioni është okay, dhe bëjnë të gjithë, atëherë edhe unë do të cilem ashtu.
Dhe në Norvegji dhe në Australi apo në Holland, niveli besimit që shoqëria ka tek vetja e saj është shumë i lartë. Ndërkohë në vende si Brazili, në Norvegji për shembull është 70%, ndërkohë në Brazil vetëm 9% përgjigjen që njerëzit bëjnë që në duhur. Pra janë shumë mosbesues. Dhe aty ku ka mosbesim, ka vuajtje, ka demokraci shumë të brishta, ka ekonomi të keqe, kurse aty ku ka besim tek njerëzit dhe tek njëri tjetri, ka ekonomi që ecin, ka demokraci funksionale, dhe këto mund të ndryshojnë. Në vitet 80, Holanda e kishte shumë të ulët besimin në shoqërinë, po e kanë ngritur me kalimin e këtyre 3-4 dekadave të fundit. Pra, ne jemi një shoqëri që ndërtojmë një hotel, dhe pasaj si menaxher marrim djalin e xhajës, se kemi frikë se po të marrim një menaxher që nuk e njohim, do na e fusi, sepse s'kemi besim. Apo themi shpesh që zgjedhjet nuk ndryshojnë asgjë. E kosa të shkosh, kur ti numërojnë dhe ndryshojnë. Kjo nuk është e vërtet. Nëse ne shkojmë të votojmë, gjërat do të ndryshojnë. Nëse ne marrim njërin e duhur, punën do të ecin më mirë. Pra duhet mbjellim tek njëri tjetri edhe besimin, se mund të bëhet më mirë. Dhe jo këtë që kemi në majtë gjuhës gjithmonë që Shqipëria nuk bëhet, apo njerëzit këshu janë, apo të gjithë janë të korruptuar, jo. Së shfarë e vërtet. Unë mendoj shumica njerëzve janë të ndershëm, shumica e shqiptarëve duan të bëjnë gjën e duhur, duan të jetojnë siç duhet, duan të kenë një vend funksional. Fakti që ne shkojmë të jetojmë në Bashkimin Evropian, aty ku ka rregulla dhe ligje, e tregon këtë gjë që ne i duam rregullat dhe ligjet, nuk duam kaosin, por duhet kemi më shumë besim. Dhe mendoj që kjo është diçka që edhe për ne pedagogët është e rëndësishme të mbahet mend, të mbillet si një farë edhe të rinj. Më shumë besim se ne mundet të bëjmë gjën e dur, mund të mbështetemi te njëri tjetri. Qofse shikojmë njëri tjetrin me dyshim, me skepticizëm, si ai që do të na e hedhi, do të na e fusi, do të na bëjë një thik mbas shpinën në momentin që kthehemi, atëherë me gjasa ashtu do të ndodhi dhe ndoshta edhe ne do të bëjmë të njëjtën gjë. Por nëse shohim veten pak më pozitivisht, unë mendoj për njerëz si nëna ime, për njerëz si prindrit e mi, janë njerëz të thjeshtë edhe të panjohur. Sa që mendoj për shqiptarët. Njerëz që me punë, me djersë, me respekt, me kanë ecur drejt, me kokën lart dhe janë nderuar nga njerëzit edhe pa ngritur gradacela apo pa hapur biznese të mëdha. Dua të them këtë gjë që ka plot shqiptar për të marrë shembull, pavarësisht se ata nuk dalin në televizor, nat për nat, dhe ata janë prindrit tan, janë njerëzit tan, janë mund mendoni secili për ju për dikë në jetën tuaj, qoftë ky një kushëri, një xhaxha, një hall, një xhaj, një dikush, pra një fqin, që bën gjën e durë, dhe këta duhet jenë modelet, duhet edhe ne t'i kërkojmë, është apo them, modelet nuk janë një vakt, si tepet i gasëm dhe t'i hap gojën edhe të ushjet modeli. Modelit duhet gjithashtu kërkuar, vlerësuar, edhe pastaj ndoshta kopjuar edhe ndjekur. Shumë faleminderit. Kalëm një përmjene të shkutër të qëfar me skutua në këtë pjesë të dytë, ku folë kërësisht për demokracit të konsoliduara e që pareshim nga fësit e qytetarëve për të kërkuar llogari dhe të pushtetet për të në llogari dhe kërë tjetëri. Gjithashtu folë rreth përshirës të mendimit ndryshe të animit të mendimit ndryshe të rëndësi që kjo kishte për demokracin. Ku folë që universitetet dhe janë në burim kryesor i edukimit demokratik dhe fillon që tek llogaria me pedagogë, me trajtimi i barabart me studentit dhe pedagogët. Dhe gjithashtu universitetet u sugjerua të shikonin modelin e zgjidhjes së problemeve. Dhe për vëllimi, demokracia ishte një punë kolosale që nuk mjafton vetëm arsimin, por edhe besimin tek njëri tjetrin për të arritur tek demokracitë e konsoliduara. Atëherë kalojmë tek pjesa e tretë. Po, në këtë pjesë të tretë, duke qenë se deri tani kemi tregur shumë tema dhe tema pak më laterale në ekonomisë shëndetërore që kemi ne tani, unë do doja të fokusohesha pak edhe tek eksperjenca që shumë pjesëmarrës kanë dhënë në Zoom dhe e shoh që rezonoi edhe me të tuaj kanë, kështu që pak më shumë tek active learning ose më saktë rolin aktiv që duhet të kenë nxënësit në këtë hapësirë për të patur një rol aktiv. Në aplikimet tona shumë njerëz kanë përmendur sistemi mos ndonjë autoritare apo rolin që ne akoma ndoshta nuk kemi më përmbajtjen e diktaturës në shkolla, por kemi pasur reformën e saj. Kështu që hapësira që i duhet lënë nxënësit dhe mësuesit për të qenë të barabartë, jo vetëm në universitetet, por edhe që dhe në vogëlitë, më thënë, përmbajtjen e barazisë, tolerancës, bashkëtesës,
Dhe gjithashtu është përmendur shumë shpesh të gjatë tani, ka lidhje nga teoria e praktikë. Do të jemi sasi ka ardhur se kam një mendim të përgjithshëm të gjithë se sa do të folë të gjë, po një gjë më të gjatë ose më të thelluar. Se si mund të dalëzon se vetë të kërkojnë një prezencë më aktive, se si mund të marrin hapësirën që duhet, ose si mund të socializojnë me mësuesit për këtë gjë. Është goxha gjëra edhe kjo pjesë, edhe ka disa aspekte në që do duhet të ndaje në një diskutim më të tjershëm. Pjesa që pjesa autoritare e universiteteve, unë për fat keq ndoshta se për fat mirë nuk e di, nuk kam patur eksperiencë në universitete shtetërore. Dhe nuk do të flasë se po më ndepin në universitetin që ndodhëm, se të më mirë për të flasë studentët. Por një eksperiencë që kam, ne në fund të lëndëve, i kërkojmë studentëve, Klajdi di këtë shumë mirë dhe unë ndihmoj, i kërkojmë studentëve që të vlerësojnë pedagogun. Edhe është një pyetësor i gjerë, në cilën pyetë që në orari që futet pedagogu është korrekt apo jo. Te kontenti i pyetësor, i kurikulës, i lëndës, domethënë tematika që trajton janë të dhura apo jo. Nëse materiali që është përdorur textbooku pra ka qenë i mirë apo jo. Metodologjia ka qenë pozitive apo realisht për të mësuar apo jo, e tjera, e gjithë të pyetje, pra çdo detaj që mund me ndodhë. Dhe më besoni apo jo, ne unë i lutem studentët, çdo fund të lëndën, të lutem të mësoni. Ka një, do kapën të ka e pjesa e mos besimit. Pjesori është online, sepse shumë online, është shumë e vështirë, studentët do të aplikojnë të përpara se të dalin nota të tyre finali. Kjo është një mekanizëm shumë i thjeshtë, i cili e mban, duhet ta mbajë pedagogun llogaritës dhe punës që ka bërë dhe i pari që e vlerëson para super shefit vet, dekanit apo më lart, apo rektorit është vetë studenti që e vlerëson. Të e bën para dorëzimit notës finale dhe pedagogu të shikon pas si ka dorëzuar nota finale studentit në mënyrë që të mos ndikohet. Studentët janë skeptik. Ne kemi 3-4 vite që bëjmë sesione informimi që duhet ta plotësojnë sepse kjo është në të mirë. Unë e kërkoj këto me domosdoshmëri sepse them që kjo do ndihmoj edhe mua që semestrin tjetër apo vitin tjetër lëndë ta sjell sa më mirë. Për skeptik, nuk ka besim. Nuk ka besim sepse mendoj që të dhënat shikon. Pra mendoj që pedagogu shikon rezultatet. Për të çdo lloj lufte që ne kemi bërë, duke i treguar sistemin që nuk shikon, pyetja ime është edhe nëse shikon. Kush problemi? Do të thënë që nuk shikon, në patjetër jam duhet të kemi një kuptim të thotë që të drejtat e konfidencialitetit është gjë tjetër. Por ne si kur na jepet një drejtë, do të thënë sa marrim ne përgjegjësi të përballemi me atë që na sjell kjo e drejtë. Dhe nuk po e them që është faji askujt, por dua të rifleksoj edhe një herë të problemin e besimit. Që një, pra ndonjëherë janë mekanizma të shumë të vërtetë, janë mekanizma është çështja realisht përballja me vendimatën tonë. Një pjesë shumë e rëndësishme që duhet të reflektojmë tek të gjithë të rinjtë. Me mendimin e lirë që tha në fillim, domethënë ky është një proces që ne nuk po atakojmë personin, pa nuk po godasim personin. Është ne po godasim problem që mund të ketë, që mund të lindë. Por ky është një lloj mekanizmi që e kemi inkorporuar për vite të tërë, por nuk mundsem që është efektiv. Sepse realisht në studentë në fund të cenë ato notat maksimale dhe kur vjen ai vlerësim asu nuk mundem më t'i marrë për bazë nëse realisht ka qenë nota efektive apo jo. Kjo të shkon për te mekanizmin, shkon të kultura jo, e dhe një feedback. Do me thënë, jo vetë pra për krijuar të një strukturë më horizontale me të pedagogut edhe studentit. Por ta parë pjesën më aktive në ngritjen e një nota apo në ngritjen e një procesi leksion, mësimdhënie, në cilën ne të gjithë jemi jo vetëm nuk kemi dëgjues pasiv, por jemi aktiv. Për sa i përket pastaj pjesës tjetër që ne folëm në konceptet e në gjithë tërësinë e demokracisë, për gjithë ato diskutimet që ne u bëm. Jam bërë, ju thash pak më përpara, jam bërë disa lloj studimesh ku ta fillon demokracinë dhe në fakt nuk është se ju a dhash direkt përgjigjen aty. Mendimi i parë ka qenë mos ndoshta është çështje institucione të ngrejmë një demokraci të shëndetshme. Edhe u ban që ku është kopjuar një institucion, nga një vëndi shvilluar se me të drejtë një atë më shpesh të shemë kujte
e mendove zhvilluar në Belgjisë, e aftë në Amerikën, Kanadën, dhe mendojmë që me të vërtet gjërat shkojnë shumë mirë aty. Dhe është menduar dhe kjo, edhe shkencërisht, nëse po ta kapim një institucion nga atje, ta kopjojmë dhe ta instalojmë në Shqipëri, a do funksiononte, përgjigja është jo. Shkuam tek pjesa e dytë e kërkimit. Atëherë nëse nuk është institucioni, cila është, edhe mendua mos është PEA, mos është ndoshta disa vende ose grupe njerëzish që përkasin besimin se kur fetar mos janë këto më mirë në përthithjen e demokracisë pra mos ka është një studim i bërë kjo mund ta jap referencën dhe ta lexoni mos ndoshta disa fe kanë disa praktika më demokratike se tjera dhe këtu e mbyll ti portën sepse thua në rast se fokusia nuk e përket i besimin fetar atëherë nuk ka shanse të zhvillohet demokracia por gjithë ka shumë jo nuk ishte as fe sipas studimit të referohet pastaj kaluan te ekonomia. Mos ndoshta është zhvillimi ekonomik ai që sjellet në të mënyrë për përgjigjshme edhe pyetjeve tuaja, pjesës të shqiptimeve që ne gjithë kemi në shoqëri. Mos është ekonomia ajo që e çon një vend më zhvilluar. Edhe përgjigja ishte jo, nuk ishte fillesa ekonomia. Fillesa ishte kultura në fakt që çonte në zhvillimin e demokracisë. Për këtë shembull, në këtë eksperiment është marrë Italia veriore dhe jugore, në cilat institucionet ishin të njëjta, pak a shumë besimi fetar ishin të njëjtë, ndërkohë që veriu kishte një qasje, institucionet ishin të njëjta, apo funksionet e kjo, kishte një qasje më demokratike në proceseve vendimtare se sa jugu. Pan mos ishte ekonomia, se ju e dini që ka dhe dallime ekonomike, dhe pan që nuk ishte ekonomia, sepse dallimet kulturore kishin ardhur historikisht përpara dallimeve ekonomike. Që do thotë, ka qenë koha e trajtimit të problemeve në Itali, atëherë dhe u vendos e pa që Italia veriore kishte një për të decentralizuar sistemin, në mënyrë që të shkonte me struktura sa më afër kuptimit. Ndërkohë që Italia ju bëri u përgjigj, në atë kohë po flas vitën më parë ku akoma nuk ishte një shtet i plot, Italia ju bëri u përgjigj duke e centralizuar sistemin, pra duke bërë atë më autoritar. Ju përgjigj në mënyrë kulturore, jo me strukturat e termave të sotme moderne. Dhe sot kemi, kjo është arsyeja dhe ne aty u vërtetua një farë mënyrë shkencërisht tash me limitacionet e veta, që ishte në fakt kultura demokratike ajo që çon në fillimin e një shoqërie të demokratike në tërësi. Kështu që këto janë disa lloj aspekte që ne duhet t'i përmendim, do të kuptojmë dhe së fundi dua të them diçka që u përmend pak nga vdekja më parë, nuk është të ndjemi të gjithë politikanë shumë e vërtetë. Nuk është domosdoshmërisht saktia ajo që na bën dhe na bën më aktiv dhe më të shëndetshëm në politikë. Nuk është e thënë kemi të gjithë në vijën e parë kemi deputet apo kemi një lloj angazhimi politik. Është rëndësishme realisht vetëdija që ne kemi të drejtë politike, por edhe për tepër demokracia zhvillohet me patjetër dhe duke qenë profesionist të mirë. Dhe duke qenë profesionist të drejtë, edhe duke qenë dhe duke vlerësuar meritokracinë mbi shpërblimet e tjera që mund të dalin gjatë të procesit. Se ju të gjithë nuk e di fushat e juaj studimit, por do e shikon, jeni të konsuar në këtë profesionin tuaj, por që demokracia është ta dy me politikë, është akti qeverisë. Qeverisja është në shumë aspekte. Që që për një qeverisje më të shëndechme, ka në bo që të gjitha sektorit e shëqërisë në funksionojnë si që tuaj. Shumë faleminderit. Pasi të gjemë dhe komentit e zotë të gjeri, me të presim të gjemë dhe pika të tuaja, që farë me ndoni ose në një eksperiencë të tuaja në rëndime. Zotë të gjeri, kjere për ju? Po, dhe me shkurt në fund, dhe bjetë akur me ato që Rejna tha dheri tani. Më vjen mirë, unë jam shpres plot, jam optimist nga natyra, po jam shpres plot për këtë brez, edhe pse kanë ndërtjera pedagog si Zoran Zenelaj, që e kuptojnë edhe e marrin përgjegjësinë, kështu që keni një arsim më cilësor nga ne në këtë aspekt përsa i përket atyre që arsimohen në Shqipëri. Kjo ka ardhur në përmirësim me konceptet demokratike tani më janë pjesë e debateve që u bënin në klasë apo në ato sallat e leksioneve, kështu që kjo është një gjë e mirë dhe nuk ka se si të ndodhë ndryshe që mendimi juaj kritik, përfshirja juaj në demokraci, roli juaj si qytetar do të jetë edhe më i arrir se sa i brezit ton, pra që erdhën para jush. Kështu që unë mendoj që më mirë do të bëhet. Doja të thosha këtë gjë, që, okej, kjo jona është demokraci e re,
ne duam të aforcojmë të aqem për para e tjere tjere dhe kjo të ndodhi. Por duat të kujtoj gjithashtu se demokracia duhet mbrojtur, se nuk ka asnjëra garanci absolute, dhe unë përmenda pak të në fillim, por duat të shak, ajo që ndodhi në Shtetet Bashkuara të Amerikës, për shembull, demokracia është edhe kur zgjidhet Donald Trump, pavarësisht se çfarë ndodh më pas, pasaj mund të jetë diskutueshme. Por demokracia ka edhe këto problemet e saj, do njëherë. Dhe ti do të vish për shembull si një njerëz serioz të paraqesësh një program ndërkohë që rivali yt premton Floridë për të gjithë dhe fiton zgjedhjet dhe i ka fituar demokratikisht duke vënë. Por këto kanë ndodhur apo të ke vende si Gjermania që i dhan botës filozofët kryesor gjatë mijëvjeçarit kaluar dhe pastaj ranë në magjinë e Hitlerit për shembull. Gjithë ai komb i fuqishëm dhe i edukuar humbi të ruan, pra dhe shkoj bota e gjitha në luftën e dytë botërore. Do të them që pavarësisht mençurisë, pavarësisht arsimit, pavarësisht librave, roli për të arruajtur demokracinë është çdo mëngjes, demokracia është e rrezikuar gjithmonë. Sa më fort jetë, aq më pak e rrezikuar është, kjo nuk ka dyshim, prandaj punohet në këtë drejtim, por që garanci nuk ka asnjëherë. Është diçka është si fëmia. Nuk mund kujdesesh për të nga e hëna në të premte dhe t'ja varësh shumë diel, sepse të hënën nuk e për ta gjetë me gjallë. Domethënë, mjaftojnë dy ditë nëse nuk kujdesesh. Kështu është edhe me demokracinë, kështu është me shtetin, është vetëm një mënyrë. Është vetëm një mënyrë, por është një mënyrë e bukur se edhe të mban gjallë nga pak si ata që vrapojnë, se thua në vend që të bëhemi pasive dhe ta kemi të garantuar. Kështu që shiheni demokracinë si aleatin tuaj, është e vetme, e di çfarë? Ndodh kjo gjë, që nëse ja varim demokracisë, humbasim edhe ekonomikisht, humbasim shanse profesionale, humbasim shumë gjëra që nuk imagjinojmë dot tani. Sepse drejta nuk shkon më te Zoti, sepse puna që ti meriton nuk do t'jepet ty, por do jepet djalit të atij politikanit apo vajzës së asaj politikanes. Dhe kjo ndodh kur demokracia është e dobët. Sa më fort jetë, aq më shumë rritet merita, aq më shumë rriten shanset që ata që janë të aftë të çajnë më përpara dhe t'u jepet ajo që është e drejtë, por edhe ata që kanë më pak mundësi pasaj të ndihmojnë e të mbështeten. Edhe kjo është pjesë e demokracisë. Shumë faleminderit. Michel, kishe një pikë nga pjesa e kaluar? Duke qenë se nuk e kemi dalë shumë temës, do të kemi bërë? Po, pa tjetër edhe më në shumë interesante se si edhe ato pikat që po mendoja që parë ndërlidhen tani edhe do i parashtroj këtu. Unë jam shumë dakord me këtë pjesën që folën para folësit absolutisht, edhe mendoj që në thel problemi ynë kryesor është që ne kemi një qasje të gabuar në drejt demokracisë ose nuk kemi përthithur ende atë qasjen e demokracisë. Falë të trashëgimisë tonë komuniste prej 50 viteve që ishte ndoshta e kesha më e madhe që ka ndodhur këtij vendi, ne jemi mësuar dhe ende jemi të mësuar që çdo gjë ta presim nga shteti. Pra, e kemi idenë që duhet ta bëj shteti edhe pse pretendojmë se jemi demokraci, ne ende nuk e kuptojmë që në fakt edhe me ato vështirësitë rolin na takon neve. Ne ende presim çdo gjë të centralizuar nga lart. Edhe këtë e shikoj po e lidh me pikën më përpara, po e lidh me pjesën e arsimit. Ne presim që mendimin kritik ta vulos ministri i arsimit me vull dhe nuk ja lëm këtë në dorë pedagogëve. Pedagogët e mi, pedagogët e unë studiojnë Fakultetin e Shkencave Sociale, ku mendimi kritik duhet të jetë on top, por nuk ndodh kështu. Dhe nuk besoj se pedagogët e mi i pengon njerëz që ta organizojnë lëndën si duan ata. Ta organizojnë qoftë me debat, qoftë me mendim kritik, qoftë me riprodhim literature. Dhe në fakt nuk mungojnë asnjë nga modelet. Janë të shumtë ata që thjesht bëjnë riprodhime dhe abuzojnë me këtë termin e mendimit kritik, që thjesht të lënë të diskutosh, por nuk si japi një feedback edhe me kaq mbyllet, ashtu siç janë të shumtë edhe ato figura të cilat me të vërtet nxisin një mendim kritik edhe një qasje konstruktive, dhe në eksperiencën time un jam në përfundim të studimeve të mia, ata janë pedagogë që un kam mësuar më shumë edhe lëndët që kam mësuar më shumë. Pra lëndët ku më tepër se sa riprodhime dhe ai të dëgjuarit pasiv, ne kemi marrë pjesë në debate dhe unë ato dje i kam ngulitur atë vetja. Dhe e mora këtë shumë për të reguar se sa të centralizuar jemi ne si shoqëri që i presim çdo gjë nga shteti, edhe kur shumë mirë që nga gjërat e vogla që ne kemi në përditshmërinë tonë mund të bëjmë një ndryshim sa do të vogël. Edhe pastaj është edhe kjo pjesa që përmendi pedagogja aty, që ndërtimi i shtetit në një vend nuk
ka nuk vjen as nga jashtë, siç është besimi jon që hajtë mot na ndërtojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe kjo edhe këtë ka provuar historia. Një libër i Fukuyamës flet për Shtetin Amerikan, i cili pas sulmeve të 2001-shit, duke qenë se normale sulmoi Afganistanin dhe Iranin, si rrezoje sulmit që i kryen atij, atëherë i sulmoi çaj ngeli i pushtoi tani do duhet ndërtonte shtetin. Dhe Amerika ndoqi me Iranin dhe me Irakun dhe me Afganistanin mos gaboj, dhe ndoqi dy çështje të ndryshme. Tek njëri u investua komplet departamenti i shtetit për ta ndërtuar shtetin që nga fillimi, domethënë zërse po e ndërtonte Amerika shtetin atje, ndërkohë që në një shtet tjetër tentoi që të bashkëpunonte me liderët lokal për ndërtuar demokracinë. Dhe pas 10 vjetësh në të dyja modele dështoi. Pse dështoi? Sepse institucionet, fryma e demokracisë nuk imponohet dhe nuk mund ta ndërtojë ty askush. Duhet visi rrëdhoi si një shumatore e zërave dhe nevojës shoqërisë. Në një moment që shoqëria nuk e ka kuptuar si ta ndërtojë demokracinë, edhe pse është e nevojshme demokracia dhe sa e rëndësishme është ajo, atëherë nuk mund presësh që ta ndërtojnë të tjerët për ty dhe që ta ndërtojë lideri ose shteti për ty. Ky ishte mendimi im. Faleminderit, Ishet. Artiola, ka një pyetje? Përshëndetje. Në fakt, doja pak të ndaja mendimin në lidhje edhe me këtë pjesën që Michelle tha, dhe pak me kulturën që në cilën ne jemi rritur. Kemi, janë pasojat e një sistemi totalitar për dekada të tëra, për cilat ne i shohim edhe sot. Sidomos në universitete, që është pjesa që ne ndjejmë më tepër, është kjo gjendje e pasivitetit nga studentët, është kjo gjendje që pritet që çfarë do të japë pedagogu, pritet dhe nga shteti çfarë do të na japë shteti, çfarë do të na ofrojë, duke i bërë të gjithë studentët të jenë pasiv. Duke patur një lloj pasiviteti, ne shohim edhe një mosangazhim të tyre në sferën politike dhe në sferën e vendimarrjes, edhe është për të ardhur keq kur gjon student dhe të rinj që mendojnë, okay, po edhe nëse unë marr pjesë ose përfshihem, nuk do të ketë asnjë impakt, nuk është se do të bëj një ndryshim. Dhe kjo mendoj që vjen pikërisht për shkak të kësaj kulture në cilën jemi mësuar, por që deri diku ka funksionuar për shkak të një reatie të cilët studentët gjenden, si thua, sepse nuk është se kanë provuar diçka më tepër, nuk është se janë angazhuar, sepse ajo që vëre unë personalisht është që të gjithë ata që janë më tepër të përfshirë në organizata rinore, ata që marrin përsipër gjëra, janë pikërisht ata që e kundërshtojnë me forcë këtë mendimin që të mos angazhimi do të cilë të njëjtin rezultat. Dhe mendoj, dua ta ditë pak dhe me procesin zgjedhor, cilën neve do marrin pjesë gjithë së shpejti, edhe kjo është edhe një thirrje për gjithë të rinjt, që realisht është dëshira juaj, është dëshira secilit që të besoj tek një forcë politike apo t'ja shprehë dëshirën për të qeverisur një forcë saktuar politike, por jo por nuk duhet që të shkojmë me mendimin që vota ime nuk do të bëjë ndryshim, apo akoma më tepër me mendimin që unë nuk kam pse të votoj sepse fundit të njëjtët janë, e njëjta gjë do të sjelli. Kjo është ajo që na ka lënë në një vend numero, në një situatë ku ne nuk po shohim një zhvillim të rrushëm, ashtu siç realisht duhet ishim me gjithë këtë njohuri, me gjithë këtë informacion dhe me gjithë potencialin, që unë besoj që ka një potencial të jashtëzakonshëm tek çdo student, por ky pasivitet po ecim me ritme shumë të ngadalta. Shumë faleminderit Gjola për kontributin. Shoh që ka Melihaja, ka thënë I got a point. Përshëndetje, Melihaz Veraj, në fakt unë nuk jam e re, po jam të punu me të rritë dhe më tërheku shumë kë aktivitet. Të rritë kanë shumë mundësi në fakt sëtë në të nëngë, nuk është si koha jonë që në kenë kohë, si e tha dhe blendi, a kenë koha në ryshe jonë, nuk i kina pas të mundësi e së të gjana. Të rritë kanë shumë mundësi, po janë të marë shumë fakt mas telefonave, mas gjanave dhe kej, bëhet se ato i penalizu pak më marrë me aktivitetet, si me politiken, si me gjëna tjera. Jini brezi maj mirë, tha mune, kini lejnë kohen matë mirë se na, kini shumë mundësi për me hesë shumë ma për para dhe ma shumë më marrë me politike, me shdo gjënë. Kjo do t'ishte
një këshill që ju jeni brezi ma fatlum, me tana rrugë të hapna, me gjumë, me universitete, me tana mus madhane drejta shkollë, se ishtë në të prekun politikisht edhe së mlonë me vazhdu shkollën. Dhe unë jam një artizane sëtë që në gjdo vend kërkojnë të ke shkollën e nalë, po unë se kam se se kam për shumë arsyj. Ishte arsyj politike, gjana, që ju jeni brezi më i lumtur, brezi më i mirë, që do të hecni shumë ma për para. Faleminderit për këto fjalë të bukura dhe shumë motivuese. Atëherë, do të besoj se nuk kam mos, nuk shoh më të ketë dikush diçka për të thënë. Jo. Atëherë do të vazhdoj me një kundërshtim në sa i përket të punës që patëm, ku gjesa tanë, të ftuar e tanë, po përmbi mbi rëndësinë e normave sociale, rëndësinë e besimit, rëndësinë e autokritikës tonë, e angazhimit tonë, dhe u përmend edhe pjesa që nuk do t'i kërkojmë gjatë gati, por dhe ato instrumente që janë të shumë feedback formulare ta përdorim dhe mos të shohim me sy skeptik. Dhe gjithashtu folëm shumë për rolin e aktiv që duhet juaj nxënësit për problem based learning. Kështu për autoritarët tanë, pedagogët autoritarë që nuk dhe tjenë ashtu, por jemi ne ata që dhe të kërkojmë mos tjenë ashtu. Dhe me këtë jam e dhe kërën të janës. Dhe njërë doja të falenderoj atë gjithëve që morës pjesë, kështë e fundi diskutimit tonë. Faleminderit të gjithë atyre që u bë pjesë me komentet dhe me ide të tyre. Falenderoj zotin Sale dhe zotin Zenela ish që pranon pjesën dhe u bë pjesë të diskutimit duke na patë mendime, opinione, këndështrime, ndryshe të cilat ne nuk kishim parë, kryesisht jo vetëm për rolin e arsimit, por edhe për kulturën demokratike në politikë. Doja që ju kujtoja të gjithëve të parë se të ndani, që ju kofitohë është një seri aktivitetesh informative, të organizuara nga UNA Albania dhe UNIA Albania, mbi proceset të demokratike që po ndodhin tashmë në Shqipëri, dhe ju kujtoj të ndanishi në rrjetet sociale për të informuar mbi eventin e radhës. Me kaq, nuk e di nëse speakerat kanë një fjalë të fundit për të thënë. Që na dëgjuat deri në fund, edhe përveç sa i ftoi, gjithashtu jeni të mirë pritur tek ambientet e universitetit, të paktën te departamenti shkencave politike, që pse jo me nismat tuaja personale ose kolektive në grup që mos ta përfundojmë me atë që folën thjesht si dëgjues pasiv, po të shpresoj që t'ju keni mësuar ide të reja për kontributin në tani grupe të ndryshme dhe ne do bëjmë maksimumin për t'i kanalizuar në brenda mundësive që kemi tek universiteti. Gjithashtu dhe unë dhe ato që jam shumë i kënaqur që mora pjesë në këtë takim. Nda me juve sigurisht po edhe mësuam, mendoj që duke ju dëgjuar ne mësojmë mbi atë që është realiteti juaj, mësojmë mbi shqetësimet që keni, dëshirat, ëndrat, edhe do na ndihmojnë dhe ne ta bëjmë punën tonë më mirë. Sa përket mua, unë profesionin e kam zgjedhur, gazetar jam, dini se ku të më gjeni. Dua të them vetëm këtë që është e mundur që çohesh do mëngjes e thuash, "Ok, le të shkoj dhe sot dhe të bëj gjën e dur." Aq mirë sa munden. Gabime do bëjmë, natyrisht, përsosur nuk jemi, por është e rëndësishme që çohemi me këmbën e mbarë, me dëshirën për ta bërë më mirë këtë vend. Nuk do të bëhet vetë, nuk do të bëjnë amerikanët, duhet ta bëjnë shqiptarët, ndryshe s'do bëhet fare. Kështu që e kemi mundësi. E kemi dhe çdo ditë bëhet pak më mirë se më përpara. Juve që jeni kaq të rinj, edhe që jeni të pa lidhur nga jeta, kur të rriteni do kuptoni se çfarë duhet të them. Por që keni më pak përgjegjësi, më pak detyrime, më shumë liri, më shumë guxim, më shumë kohë për të gabuar e për të ndrejshur këto gabime, bëjeni dhe gabim. S'ka problem. Do të mësoni në kohë ta bëni mirë edhe shumë më mirë derisa të vi koha, po bëjeni gjëra, guxoni, mos rrini kot. Mos rrini kot. Flor Bina, ai polici portokallis, unë kam pasur edhe disa takime me të rinj ku e kam ftuar dhe tha një gjë një ditë, se ai është njëri shumë serioz, realisht është shumë serioz, saq është i talentuar dhe komik është shumë serioz. Edhe ju tha këtë gjë, që më bëri përshtypje. Bëjni gjimnastik truri, bëni palestër truri, mësoni një gjë tuaj, mësoni një vegël muzikore, diçka tjetër, mos e shpenzoni kohën kot se nuk kthehet më kurr, asnjëherë. Nuk do jeni më kurr në këtë moshë jeni sot,
dhe shijoheni, shijoheni sepse është juaja. Edhe kaq, edhe shumë faleminderit për kohën tuaj sot. Edhe një mesazh për vëllezërin e tij. Ta përmbyllim këtu. Shumë faleminderit. Ju falem. Ju falem.